Përshëndetje të nderuar shikues, e ndërpresim rrjedhën normale të transmetimeve në Top Channel për të parë disa zhvillime të fundit nga protesta e opozitës bashkuar. Pra në godinës kryeministrisë është situata e tensionuar, protestuesit janë përplasur me policinë, kapsolla dhe lëndjekse ka pasur në drejtim të policisë dhe kryeministrisë. Mësohet se ata kanë tentuar që të shqyejnë derën. Jemi me pamjet e drejt për drejta, tani do të lidhemi me gazetaren Anila Hoxha. Anila, përshëndetje, si paraqitet situata para kryeministrisë? Përshëndetje, ju kërkoj shumë dje sepse nuk ju dëgjoj mirë. Ajo që mund të them unë është se prej disa minutash vazhdon sulmi ndaj hyrjes kryesore të kryeministrisë. Pati disa tentativa dhe ndërkohë policia po vazhdon thirrjet për të ndërprerë veprimet e dhunshme të protestuesve. Sikur se mund ta shikoni, protestuesit po hedhin lëndë plase, kapsolla kryesisht në drejtim të kryeministrisë, ndërsa kryeministria, forcat e sigurisë kanë kundërvepruar me ujë, por dhe me gaz lotjsllës në mënyrë që të ketë një zbrapsje të protestuesve. Janë dëmtuar tre nga dyert kryesore të kryeministrisë nga disa persona të cilët tentuan t'i hapnin dyert e kryeministrisë, por ato ishin të blinduara dhe më falni, ju kërkoj ndjes, sikur se mund ta shikoni, ka një kundërveprim nga forcat e sigurisë, nga ana tjetër policia. Më falni. Anila, duhet të largohesh nga ambienti aty, pasi situata është e nderë. Jemi në këtë lidhje të drejt për drejt me kryeministrinë, godina e së cilës është sulmuar, ashtu siç raportoi edhe gazetarja Anila Hoxha, e cila paraqitet në gjendje të rëndë për shkak edhe të gazit lotjsllës që policia ka lëshuar ndaj protestuesve, të cilët tentuan të thyenin dyert kryesore të selisë qeverisë, por nuk kanë arritur të bëjnë një gjë të tillë për shkak se dyert kanë qenë të blinduara. Gjatë përshkallëzimit të protestës, policia ka tentuar që t'i mbraps protestuesit duke lëshuar ujë dhe gaz lotjsllës, ndërkohë që nga pamjet që po shohim në këto momente, përpara kryeministrisë njerëzit po largohen, po ashtu edhe forcat policore, protestuesit, gazetarët, për shkak të situatës së krijuar nga gazi lotjsllës, që e ka bërë të pamundur qëndrimin e njerëzve atje. Situata u përshkallëzua përpara kryeministrisë, menjëherë pasi lideri i opozitës Lulzim Basha dhe ish kreu i PD-s Sali Berisha u ulën aty këmbkryq me protestuesit në rrugën që ndodhet përkarshi kryeministrisë. Siç e shohim edhe nga pamjet e drejt për drejta që vijnë nga kryeministria, zona aty përreth është zbrazur. Lidhemi tani me Elda Mengën. Elda, përshëndetje. Ku ndodhesh në këto momente dhe si paraqitet situata? Ndodhem në rrugën Ismail Qemali, aty ku ishte dhe zoti Basha, Berisha dhe zonja Kryemadhi, po për shkak se tymi dhe gazi lotjsllës ngërriti edhe në pozicionin ku ata ishin fokusuar dhe stacionuar, ata u larguan në drejtim të rrugës Ismail Qemali, kur vjen për nga ana e TVSH-s për të shmangur edhe bllokimin e frymarrjes për shkak të gazit lotjsllës. Liderët e opozitës kanë qëndruar gjatë gjithë kohës të stacionuar në rrugën Ismail Qemali, karshi hyrjes anësore të kryeministrisë, e cila është në anën e Hotel Rodnerit, dhe nuk kanë preferuar në fakt të japin shumë mesazhe. I vetmi që ka folur ka qenë zoti Berisha, por edhe zonja Kryemadhi, të cilat i kanë bërë thirrje policisë që të mos provokojë protestuesit, por t'i lënë ata të protestojnë
të qetë. Elda, më falë për ndërprerjen, në këto momente ku ndodhet kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha dhe ish kreu i PD-s Sali Berisha, a mund kemi një pamje të tyre dhe mos marrim ndonjë prononcim nga ky përshkallëzim? Për shkak edhe të protestuesve. Po, Ardi. Për shkak nuk e di nëse mund të shihni në pamje, janë liderët e opozitës të cilët qëndrojnë të bashkuar, por siç ju thash edhe më herët, për shkak edhe të gazit lotjsllës, u detyruan të largohen në një pjesë tjetër, pra në fillim të rrugës Ismail Qemali. Elda, ndihet shumë gazi lotjsllës në zonën aty. Në zonën ku ishin stacionuar ja Basha dhe Berisha në këto momente, por rikthehen sërish në zonën ku ishin stacionuar fillimisht Ardi, pra në hyrjen anësore të kryeministrisë, si për të sfiduar edhe forcat e policisë dhe për të dhënë mesazhin që ne nuk largohemi dhe do të qëndrohemi këtu. Situata duket për momentin të paktën ambienti nuk ka shumë gaz lotjsllës në këto momente, çka ka bërë dhe detyruar që të rikthehen pra sërish në pozicionin ku ishin stacionuar. Zoti Basha, keni një mesazh për të? Mesazhi është policia t'i japi fund skenarit Ogurzit e Edi Ramës, mos provokoj protestuesit, bëj detyrën e vet, e cila është shkruar e zez mbi të bardhë dhe është e qartë. Gjithçka që ndodhi në këto minuta është skenar Ogurzi i Edi Ramës për të çuar në konfrontim. Vazhdoni të qëndroni, zoti Basha? Vazhdojmë protestën bashkë me qytetarët. Ardi, ky mesazhi që zoti Basha dha për mediat, pra liderët e opozitës flasin për një skenar të mirë organizuar sipas tyre të policisë për të bllokuar dhe për të tensionuar situatën, ndërkohë që zoti Basha tha që protesta do vazhdojë dhe opozita nuk do largohet. Elda, siç po e shohim edhe nga pamjet, kreu i Partisë Demokratike është duke u kthyer përsëri në zonën përpara kryeministrisë. Pikërisht ky vendi ku ishin stacionuar në fillim liderët e opozitës, pra në anë të Rodnerit dhe të njërës nga hyrjet anësore të kryeministrisë, ku me sa duket zoti Basha po i drejtohet tashmë protestuesve dhe grupit të protestuesve të cilët ndodhen në hyrjen kryesore të kryeministrisë. Aty ku ndodhi edhe përplasja mes protestuesve, por edhe forcave të policisë. Elda, si përshkallëzoi situata, sepse çdo gjë ishte e qetë për momentin? Të paktën në anën ku ishte pjesa ku korrinin liderët e opozitës, ishte gjithçka e qetë, liderët e opozitës nuk po bani fjalime politike, ato edhe përpaseri viti që ka folur ka qenë zoti Sali Berisha, i cili komentonte për mediat edhe prezencën e zotit Rama në Vlorë, ndërkohë që paktën këtu situata u përshkallëzua kur gazi dhe tymi lotjsllës erdhi drejt protestuesve, pra pikërisht aty ku ndodhej dhe zoti Basha. Jemi me pamjet e drejt për drejta të protestës, protestuesit janë kthyer në zonën përpara selisë së qeverisë, që për disa çaste u boshatis për shkak të gazit lotjsllës, të cilin e hodhi policia si dhe ujin, për shkak se disa persona tentuan që të thyen dyert kryesore të kryeministrisë. Ndërkohë që dëgjuam edhe reagimin e kreut të PD-s Lulzim Basha, i cili bëri thirrje qeverisë dhe kryeministrit Edi Rama që të mos provokojnë protestuesit dhe e quajti gjithë të skenë një skenar Ogurzi të Ramës për konfrontim. Kemi parë transmetimet e drejt për drejta dhe lidhjet live me gazetaren Anila Hoxha, e cila për shkak të gazit lotjsllës e kishte pamundur të raportonte, dhe më pas me gazetaren ton Elda Menga, e cila së bashku me liderët e opozitës është rikthyer tani përpara selisë së qeverisë, aty ku po zhvillohet protesta e opozitës së bashkuar. Jemi me pamjet e drejt për drejta. Ardi, nuk e di nëse më dëgjon? Po, Elda. Unë ndodhem pikërisht në midis dy godinave, asaj të kryeministrisë
dhe të kryesisë së kuvendit, aty ku janë zhvendosur pra në një pozicion të ri, kryetari i Partisë Demokratike dhe ish kryetari i saj, por edhe zonja kryemari dhe gjithë protestës. Zoti Basha ka qenë i shoqëruar dhe me bashkëshorten e tij, ndërkohë që ka zgjedhur tashmë të vi më pranë protestuesve për të shmangur edhe një pjesë të protestuesve të cilët po përplasen me policinë pra në hyrje të kryeministrisë. Shohim edhe policinë në këto momente. Ajo që dihet Ardi është që kjo protestë ka një orar fillimi, siç ishte ora 11, por nuk ka ende një datë të përfundimit, një orë të saktë të përfundimit të saj. Pasi sipas krerëve të opozitës, gjithçka do të vendoset nga prania e pjesëmarrësve, pra nga prania e protestuesve në këtë protestë. Protestuesit e rikthyer në selinë përpara selisë së qeverisë dhe shohim edhe ambulancën aty në këto momente. Ndërkohë situata precipitoi shumë shpejt, kishim një situatë kur përfaqësuesit e FRPD-s po jepnin lule policisë dhe në një moment tjetër një tentativë për të shqyer dyert e selisë së qeverisë dhe reagimin e policisë me gaz lotjsllës. Nga pamjet e drejt për drejta shohim ambulancën që është futur mes turmës. Është e vështirë të kuptohet për shkak të pranisë së protestuesve atje, por me sa duket protestues ka nevojë për kujdesin mjekësor. Nuk e di nëse kam në lidhje të drejt për drejt Elda Mengën dhe nëse ka ndonjë informacion shtes. Shohim kreun e PD-s, Lulzim Basha, zotin Sali Berisha, në krah të kryeministrisë dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë në taracën e selisë së qeverisë. Qëllimi i kësaj proteste të opozitës së bashkuar është largimi i kryeministrit Edi Rama dhe krijimi një qeverie tranzitore që do të çojë vendin në zgjedhje të parakoshme. Lidhemi në këto momente me gazetaren Anila Hoxha. Anila, përshëndetje. Shpresoj që e ke marrë veten nga gazi lotjsllës. Çfarë po ndodh aty në këto momente? Anila, përshëndetje. Anila, përshëndetje. Jo, jam mirë, se u rregullova. Duket që gazetarja Anila Hoxha ka marrë veten nga gazi lotjsllës që ishte i pranishëm përpara selisë së qeverisë dhe shpresojmë që ta kemi Anilën së shpejti në lidhje të drejt për të sjellë të rejat më të fundit. Ndërkohë nga pamjet e mëparshme vumre që edhe një tjetër ambulancë u fut në mes të turmës për të dhënë ndihmën mjekësore për protestuesit që duhet jenë lënduar nga gazi lotjsllës dhe nga kaosi që u krijua menjëherë pas hedhjes së gazit lotjsllës, që solli edhe boshatisjen e zonës përpara kryeministrisë. Kemi me pamjet e drejt për drejta mbi taracën e kryeministrisë forcat e ndërhyrjes së shpejtë me maska dhe me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Anila, përshëndetje. Çfarë solli për shkallëzimin e protestës? Përshëndetje, Ardi. Atëherë,
Protesta ka pak minuta që është përshkallëzuar për sa kohë në 3 drejtime të ndryshme protestuesit çan kordonin me objektiv për të hyrë në hyrjen kryesore të kryeministrisë. Ne tani ndodhemi në rrugën Ismail Qemali mes kryeministrisë dhe Rognerit. Ndërkohë, përderisa mjaft persona sulmuan me mjete të forta 3 hyrjet kryesore të kryeministrisë, pati një kundërveprim nga ana e forcave të rendit, të cilat lëshuan ujë gjithashtu dhe gaz lotjsllës. Për disa sekonda, protestuesit që ishin në vatrën kryesore në hyrje të kryeministrisë u shpërndan për sa kohë ishte e papërballueshme dhe nuk përballoi pjesa e gazit lotjsllës, ndërkohë që ata janë rigumbulluar sërish në hyrjen kryesore prej disa minutash. Përmes një autoporlanti, forcat e rendit po I bëjnë thirrje protestuesve të shmangin veprimet e dhunshme dhe të shpërndahen të mos kryen, sepse sipas policisë në autoporlantin I cili është vendosur në institucionin kryesor përballë kryeministrisë, efektivët e policisë, njëri nga ata që flet në autoporlant thotë se çdo veprim I dhunshëm përbën vepër penale. Gjithsesi, asgjë nuk I ka penguar protestuesit të vazhdojnë dhe të sulmojnë hyrjen kryesore, disa prej tyre vazhdojnë të godasin 3 dyert kryesore të kryeministrisë me mjete të forta, pati pak minuta më parë një tentativë për të rrëzuar edhe skelën e cila ishte vendosur për të mos dëmtuar instalacionin në hyrje të kryeministrisë, sikurse mund të shikohet, policia vazhdon të jetë prezente në vendngjarje, ndërsa me planet që na ofron operatori mbesport kryeziu, mund të shikoni se vatra e protestës gjithmonë, edhe siç ka ndodhur, vatra e protestës është pikërisht paralel me hyrjen kryesore të kryeministrisë. Një grup protestuesish vazhdojnë të protestojnë me simbolet e tyre, ndërsa një pjesë fare vogël e tyre po godasin hyrjen kryesore. Vazhdon autoporlanti I policisë të njoftoj distancimin të ndërpresin veprimet e dhunshme, ndërsa kanë ardhur këtu në vendngjarje dhe autoambulancat në mënyrë që të largonin të gjitha ata persona të cilët u dëmtuan për momentin nga gazi lotjsllës. Vazhdon, sikurse më thon burimet, brenda në kryeministri ka forca të shumta të policisë, të cilat janë aty sipas një plani të detajuar masash për të parandaluar çdo ndërhyrje të mundshme brenda institucionit të kryeministrisë. Brenda në kryeministri ndodhen forca speciale, Renea e gjithashtu dhe forca të shumta zjarr fiksesh. Ndërkohë, të vetmit që janë në perimetër në kordonin që vendoset për herë janë forcat e rendit që siç dihet për pak sekonda edhe ata ju desh të përdornin pajisjet kundër gazit lotjsllës, përderisa policia lëshoi pak minuta më parë gaz lotjsllës që të smbrapse në një farë mënyre protestuesit që për disa minuta ishin agresiv. Ata vazhdonin të godasin në hyrjen kryesore, ndërsa sikurse mund ta dëgjoni, protestuesët të tjerë vazhdonin të lëshojnë thirrje kundër qeverisë. Ndërkohë, forcat speciale janë duke filmuar në institucionin përballë kryeministrisë. Këto materiale në fakt më vonë do të jenë të nevojshme dhe të domosdoshme për veprimet hetimore, sikurse ju kam thënë në lidhje të mëparshme direkte, policia e shtetit ka kaluar në shërbim të përforcuar mbas informacioneve paraprake në rrugë edhe në bazë informacioneve të shërbimit të informativ se do kishte një sulm të mundshëm ndaj kryeministrisë. Për këtë arsye, policia e shtetit kërkoi kalimin në gatishmëri edhe të prokurorisë për të kryer veprimet e mundshme hetimore. Tashmë ne mund t'ju tregojmë përmes pamjeve dhe filmimeve të ofruara. Anila, jemi duke parë pamjet e drejt për drejta, njerëz që po hypin mbi skelë në këto momente, në skelën përpara kryeministrisë. Në skelën kryesore, siç duket, synimi I protestuesve është pikërisht jo vetëm shkatrimi I dyerve, për sa kohë ata tentuan disa kohë më parë për ta hequr, por siç duket, synimi I protestuesve, fali ju lutem, synimi I protestuesve është jo vetëm të dëmtojnë dyert kryesore të kryeministrisë, por gjithashtu edhe të rrëzojnë skelën kryesore. Ata vazhdojnë të ngjiten në skelën kryesore të kryeministrisë, kanë hequr mburojën, një ditë më parë u vendoshin mburojën në mënyrë që mos të ndryhej, edhe siç duket ata nuk stepem, ka dhe nga ata që me pankarta në duar duan të ngjiten në pjesën kryesore të kryeministrisë, siç qoftë ne do t'i ofrojmë ndërkohë edhe pamjet
e forcave speciale të cilat qëndrojnë në pjesën ballore të kryeministrisë. Nuk mund të them nëse do të kemi sërish apo jo një kundërveprim të forcave të rendi, po ajo që duket është se ndërkohë ata kanë shtuar sërish gaz lotjsllës për të smrapsur. Nuk ndalen thirrjet e policisë. Nuk ndalen thirrjet e policisë. Kemi përsëri gaz lotjsllës në zonën përpara kryeministrisë. Nga veprimet e dhunshme. Dhe njerëz që kanë hyrë në skelën mbrojtëse, e cila është vendosur një ditë më parë. Këto janë plane filmime pa koment të protestës, të cilën policia e shtetit e paralajmëroi një ditë më parë, atëherë kur tha se kishte të dhëna se persona me prirje të dhunshme mund të kryenin veprime të dhunshme, ndërsa nuk munguan edhe apeli ndërkombëtarëve gjatë tyre ditëve për distancimin e personave me prirje. Ne do tentojmë të marrim një intervistë zënësritorit të policisë Tiranës, Dimitraj Ziu. Zoti Ziu, ju lutem, një koment ju lutem në lidhje me a ka persona të shoqëruar? Siç duket kuptohet, është normale, përsa koha ata në shërbim të përforcuar është ende herët për patur një reagim nga forcat e policisë për sulmet e protestuesve. Anila, po liderët e opozitës a kanë bërë ndonjë apel për qetësi ndaj këtyre protestuesve që kanë hipur tashmë në skel? Do të lidhemi me Elda Mengën. Elda, përshëndetje. Përshëndetje Ardi, ndodhem pikërisht pranë liderëve të opozitës, këtu në sheshin mes kryeministrisë dhe kryesisë së kuvendit, ndërkohë që pranë është edhe sekretari i përgjithshëm zoti Gazmen Bardi, i cili me të cilin komunikova pak më parë, dhe më tha që nuk ka pasur asnjë komunikim me ministrin e brendshëm Sander Leshajn. Elda, të lutem, a mund të marrim një prononcim të kreut të PD-s ose kreut të LSI-s për situatën që ka përshkallëzuar? A ka pasur një apel nga këta lider që protestuesit të demonstrojnë paqësisht? Unë jam këtu pranë me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, i cili ka qenë një ndër organizatorët. Zoti Bardi, keni pasur komunikim me ministrin? Jo, asnjë njoftim nga policia e shtetit. Nuk ka pasur, pavarësisht që me megafon policia po i bën thirrje protestuesve të largohen. Zoti Bardi sapo konfirmoi që nuk ka pasur asnjë komunikim me ministrin e brendshëm zotin Leshaj. Zonja Kryemadhe, sa do qëndroni në shef? Unë jam si qytetare këtu. Vetëm qytetare është ky Sander Leshi që ka regjistruar zërin e vet, se vetëm këtë ditë bëj, që e bën kështu auto-replay. Një mesazh zoti Basha për gjithçka po ndodh. Si dëgjoj? Keni një mesazh, një thirrje për qytetarët? Qytetarët janë drejtën e tyre të protestës, janë drejtën e tyre të tubimit që nisi paqësisht, që nisi madje me një shenjë fare të qartë të synimeve të kësaj proteste, duke i dhënë lule efektivave të policisë, të cilat Edi Rama i ka vendosur midis selis vjedhjes dhe popullit vjedhur. Por nuk është mjaftuar me kaq. Ka hartuar një skenar. Kjo që shohim është një skenar. Ju e pat se si pas një përpjekje fare të lehtë nga një grup banorësh të Unazës, pa pritur u qa korridori policisë që të përdore dhuna, të hidhej gazi lotjsllës, dhe gjitha kjo që dëgjoni në altoparlant, këto blegërima janë pjesë e një skenari kriminal të policisë, të vënë në urdhët e Edi Ramës për të shkaktuar një gjendje të tillë. Protestuesit kishin ardhur për të demonstruar paqësisht, pa dhunë, po flisnin qytetarët. Në qendër të sheshit po flisnin qytetarët e Unazës, po flisnin studentët, po flisnin minatorët, fermerët, dhe për shkak të skenarit tyre o gurzi, tani gjendja ka dalë jashtë kontrollit dhe nuk duket asnjë polic askund. Nuk merr kontakt me organizatorët e protestës, por vazhdon t'i fry skenarit për plasjes dhe të dhunës me këto mesazhe idiote. Policia nuk po zbaton ligjin. Policia e ka thyrë ligjin. Pasha, për sa kohë do bëhet rrethuar kryeministria? Zoti Rama është në blok. Zoti Rama duhet të jetë para drejtësisë ose nazi.
Ishte ky prononcimi ardhi për mediat e zotit Basha. Po ndërkohë Elda, përpara derës së kryeministrisë, ne shohim që ka dhe flak zjarri dhe tym, ndërkohë që protestuesit vazhdojnë të jenë mbi skel dhe personi i fundit është duke zbritur me sa po shohim nga pamjet e drejt për drejta. Shohim edhe barela spitalore atje. Dhe mesazhin e policisë që i bën apel qytetarëve që të ruajnë qetësinë. Më herët protestuesit tentuan që të thyejnë derën e kryeministrisë, por pa mundur sepse ajo ishte e blinduar, gjë që shkaktoi edhe reagimin e policisë që hodhi gaz lotjsllës dhe ujë. Ndërkohë kemi edhe liderët e opozitës Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi, të cilët janë në krah të kryeministrisë, nuk janë në zonën përpara. Shohim protestuesit gjatë gjithë kohës. Ka pasur protestues që hipën në skelën mbrojtëse të vendosur atje mbrëm, por më pas kanë zbritur, policia vazhdon të përsëris apelin që qytetarët të protestojnë në mënyrë paqësore. Kreu i opozitës Lulzim Basha e ka cilësuar këtë një provokim të kryeministrit Edi Rama dhe ministrit Sandër Leshaj për protestuesit, duke quajtur një skenar ogurzi të Ramës për konfrontim. Basha vetë tha se protesta nisi paqësore, kur protestuesit madje u dhanë edhe lule forcave të rendit. Ai tha se kjo është një protestë e lirë. Jemi me pamjet e drejt për drejta të nderuar shikues dhe me raportimet e gazetarëve Anila Hoxha dhe Elda Menga. Liderët e opozitës thanë se nuk kanë pasur asnjë kontakt me ministrin e punëve të brendshme Sandër Leshaj në lidhje me situatën. Zonja Kryemadhi tha se është atje si një qytetare që proteston. Bëni gati t'ju rikthejmë linjën nëse shohim keq se kanë hedhur prapë gaz. Shohim në këto momente që përsëri është hedhur gaz lotjsllës nga ana e policisë dhe protestuesit që gjendeshin pranë skelës janë zbrapsur. Më herët pati edhe flak zjarri në skelën mbrojtëse, në dyert e blinduara në fakt të kryeministrisë, siç raportoi edhe gazetarja jon Anila Hoxha. Situata është përkeqësuar sërish nga gazi lotjsllës. Në hedhjen e parë të gazit lotjsllës pam boshatisjen komplet të zonës përpara selisë së qeverisë, për shkak se ishte e papërballueshme. Edhe gazetarët e Top Channel e patën të vështirë që të raportonin në ato momente. Merët protestuesit kanë hedhur molotov dhe tentuan të hyjnë në godinën e kryeministrisë. Merët u njoftua se në total janë 1500 forca policore, përfshirë edhe ato speciale dhe të ndërhyrjes së shpejtë, që her pas here edhe nga transmetimi ynë i drejt për drejt i shohim që janë në taracën e kryeministrisë.
Më herët gjatë ditës që në orët e para të mëngjesit nga e gjithë Shqipëria, simpatizantët e përkrasit e opozitës janë nisur nga qytetet e tyre drejt Tiranës, ka pasur kontrole të forta të policisë. Vetë forcat e rendit njoftuan dje se duhet patur kujdes në protestën e sotme, pasi ka informacione se persona me precedent penal do të ndërhynin dhe do të shkaktonin dhunë. Kjo është një protest që sipas organizatorëve ka për qëllim largimin e kryeministrit Edi Rama, krijimin e një qeverie tranzitore që do e çojë vendin në zgjedhje të parakohshme. Liderët e opozitës në fillim të protestës shkuan në këmbë nga selia e PD-s drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe u pozicionuan në rrugën përkrah kryeministrisë, në rrugën Ismail Qemali, atje ata edhe u ulën atje. Siç është njoftuar, protesta nuk do të ketë fjalime nga kryetar partish. Protesta u hap nga një vajzë e re nga Shkodra dhe pastaj folën përfaqësues nga ata që mbrojtën teatrin, nga banorët e Unazës së Re, të cilët gjithashtu ju bashkuan kësaj proteste. Ka dhe përfaqësues nga biznesi i vogël, fermer, artizan dhe sipërmarrës. Ndërkohë, kemi dhe reagimin e presidentit Ilir Meta, që sapo ka mbritur nëpërmjet një statusi në Facebook. Ai ka komentuar protestën në Tiranë, duke ndjekur me vëmendje të veçantë protestën e opozitës, bëj thirrje për vetë përmbajtje nga të gjithë për evitimin e konfrontimeve dhe dhunës, thot presidenti Ilir Meta. Sipas tij, qytetarët duhet të protestojnë të lirë dhe duhet të respektohen institucionet. Reagimi i Metës dhe apelet e tij për frenim erdhën menjëherë pas mësymjes së kryeministrisë nga qytetarët, cilët arritën të çajnë kordonin policor dhe të thyejnë xhamat e institucionit, ashtu siç keni patur mundësinë që ta ndiqni live edhe në këtë transmetim të drejt për drejt të Top Channel. Lidhemi tani me gazetarin Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet, ku ndodhesh në këto momente dhe si paraqitet situata atje? Ardi, përshëndetje, unë ndodhem në pjesën anësore të kryeministrisë, nuk është vetëm bulevardi Dëshmorët e Kombit epiqendra e kësaj proteste, por edhe në pjesën përpara piramidës ka qytetarë të cilët e kanë zgjedhur si vend qëndrimi për të protestuar. Ndërkohë, momentin kur ndodhi përplasja e parë mes policisë dhe protestuesve përpara kryeministrisë, edhe në pjesën anësore të saj ka patur një tentativë për të çarë kordonin e policisë, por protestuesit janë zbrapsur. Pjesa anësore e policisë, pjesa anësore e kryeministrisë, është duke u përdorur për transportimin e policëve të lënduar, po ashtu edhe pak momente më parë është transportuar një protestues i cili kishte probleme me shëndetin. Është e paqartë, askush nuk e din për momentin se sa do të qëndrojnë protestuesit, ndërkohë që edhe pjesa anash kryeministrisë është e rrethuar nga një kordon i gjerë policie. Situata është relativisht e qetë, forcat e policisë janë të gatshëm për çdo eventualitet dhe ata janë të pajisur me kundragaz. Po Ardi? Po Muhamet, të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt. Do të jemi përsëri në kontakt për situatën më të fundit nga protesta. Ishte gazetari Muhamet Veliu në anën tjetër të kryeministrisë. Jemi këtu me pamjet e drejt për drejta nga selia e kryeministrisë.
Vazhdon apeli i policisë që qytetarët të protestojnë qetësisht. Do të lidhemi tani me gazetarin tjetër të Top Channel, Indrit Maraku. Përshëndetje Indrit, ku ndodhesh në këto momente dhe si paraqitet situata? Indrit, përshëndetje. Jemi në pritje për të lidhur me gazetarin e Top Channel, Indrit Maraku, i cili do të na sjellë të rejat më të fundit nga zona që ai po mbulon nga protesta. Ndërkohë shohim pamjet e drejt për drejta që vijnë nga protesta. Indrit, nuk e di a dëgjohemi, përshëndetje. Me sa duket është e pamundur lidhja në këto momente, do tentojmë sërish të rilidhemi me gazetarin Indrit Maraku, ndërkohë që kemi ndjekur gjatë gjithë kësaj kohe raportimet e gazetarëve Anila Hoxha, Muhamet Veliu, Elda Menga nga situata e protestës përpara kryeministrisë. Kemi pasur mundësinë që të ndiqni live momentin kur persona protestues kanë tentuar që të çajnë rrethimin dhe të futen në derën e kryeministrisë, të shkëlyejnë derën e kryeministrisë, por pa sukses, pasi siç mësohet, dera është e blinduar. 3 tentativa, është hedhur 3 herë gaz lotjsllës, ujë. Protestuesit u shpërndan dhe u rikthyen përsëri para kryeministrisë, ndërkohë që liderët e opozitës dhe veçanërisht kreu i opozitës, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, bëri thirrje që qeveria të mos provokojë protestuesit, pasi ky është një skenar ogurzi i Ramës për konfrontim. Sipas raporteve dhe pamjeve të drejt për drejta, pam që ambulancat u futën mes turmës për të dhënë ndihmën mjekësore për protestuesit të cilët kanë patur probleme me shëndetin. Menjëherë pas mësymjes, tentativës së parë të mësymjes drejt kryeministrisë, presidenti Meta bëri thirrje për respektimin institucionesh dhe qetësi. Ndërkohë në këto momente jemi duke parë një protestues i cili është duke hequr altoparlantët prej nga përcillet mesazhi i policisë, apeli i tyre që demonstruesit të protestojnë paqësisht. Ndërkohë janë mira vetë para selisë së kryeministrisë që duan largimin e Ramës. Protesta ka nisur rreth orës 11. Në të janë bashkuar edhe simpatizant të opozitës nga qytetet ndryshme të vendit për të kulmuar në zonën përpara kryeministrisë. Lidhemi tani me gazetaren Anila Hoxha. Anila, duket se situata është qetësuar tani. Po, është qetësuar paksa, policia ka rivendosur kordonin përballë kryeministrisë. Në shkallët kryesore madje ka 2 kordone të përforcuara, sidoqoftë policia vazhdon në mënyrë të pandërprerë të hedhë thirrje për protestuesit, i paralajmëron ata të ndërpresin çdo veprim të dhunshëm, ndërkohë që janë tërhequr protestuesit nga skela, policia vazhdon dhe është rivendosur, dëgjohen thirrje nga protestuesit e gjithashtu edhe nga autoparlanti i policisë, e cila në mënyrë frekuente dhe të pandërprerë ju lëshon thirrje protestuesve të distancohen nga veprimet e dhunshme, sidoqoftë ka një numër në të gjitha krahët e kryeministrisë, ka një numër të madh protestuesit. Ambulancat vazhdojnë të jenë në disa nga pikat kryesore për të marrë persona të cilët mund të jenë lënduar ose mund të jenë ndjerë në një moment të caktuar keq nga gazi lotjsllës. Forcat speciale vazhdojnë të jenë në hyrje të kryeministrisë.
Ne do të tregojmë tani planet të cilat i siguron operatori mbesfort Kryziu. Ky është perimetri i cili është rivendosur sërish. Ne jemi brenda perimetrit të policisë, sikurse mund ta shikoni. Përveç forcave të rendit, janë bashkangjitur është dhe një mini double, një kordon dy fish për gjatë shkallëve të kryeministrisë. Oficerët me veshjen e kuqe janë të forcave speciale shqiponja, ndërsa të gjithë të tjerët janë oficerë të policisë të komisariateve, vazhdon policia të jetë. Anila, në këto momente jemi duke parë një protestues i cili është duke shkullur megafonët, altoparlantët të cilët japin mesazhet e policisë për qëtësi. Kapsolla në drejtim të kanë, ju lutem. Një protestues tjetër po përpiqet të largojë megafonin, po ardhi është e vërtet. Një protestues është ngjitur në një nga shtyllat e dritave në bulevard dhe po përpiqet të largojë megafonin në të cilin përmes të cilit, ju lutem, përmes të cilit zhvillohen thirrjet e policisë. Protestuesi është ngjitur dhe ka larguar njërin nga megafonët në shtyllën përballë kryeministrisë dhe po tenton të largojë gjithashtu dhe 2 megafonët e tjerë, në të cilin prej disa minutash, le ta quajmë prej më shumë se 30 minuta, po lëshohen thirrje nga policia në mënyrë të pandërprer për t'ju thënë qytetarëve të distancohen nga çdo veprim i dhunshëm dhe jo ligjor. Siç duket, protestuesi është këmbgulës, është ngjitur krejt i vetëm aty dhe po shikohet dhe po ndiqet edhe nga të protestuesit e tjerë në veprimet e tij për të larguar megafonin, përmes të cilit policia, sikurse ndodh në protesta, lëshon thirrje të pandërprera për çdo qytetar i cili duhet të protestojë paqësisht dhe të mos shkel ligjin, sigurinë dhe rendin në vend. Ju ndërkohë mund të ndiqni ai protestuesi e largoi, ftoi operatorin mbesfort Kryziu të t'ju tregoj sërish, ai largoi dhe megafonin e dytë. E ka çmontuar dhe megafonin e dytë, ndërsa ka ngela tashmë vetëm një megafon në shtyllë. Të shohim se çfarë do të bëjmë më tej protestuesi, i cili nuk ndalet në veprimet e tij për ta çmontuar ato porlantin e vendosur nga forcat e policisë gjatë ditës së kaluar. Kujtoj këtu se gjatë ditës së djeshme policia ka vendosur mjaft pajisje për të monitoruar protestën nga distanca, të tillë janë. Anila, të lutem, qëndron në linjë, do të lidhemi për pas pak çastesh. Në këto momente do të jemi me Indrit Marakun. Përshëndetje Indrit. Protestuesi largoi dhe presim që të lidhemi me gazetarin e Top Channel Indrit Maraku, i cili edhe ai si kolegët e tij po ndjek protestën e opozitës përpara kryeministrisë. Indrit, përshëndetje. Themi me pamjet e protestës regjia dhe me gazetaren Anila Hoxha. Përshëndetje Anila. Përshëndetje Ardi, protestuesi i çmontoi të gjitha ato porlantët përmes të cilëve policia lëshonte thirrje dhe ai po zbret tashmë, pati një brohuritje nga protestuesit e tjerë që vazhdonin të gjenden në bulevard, ndërkohë që sikurse mund ta shikoni, tashmë nuk dëgjohen më thirrjet e policisë, sidoqoftë ka disa kamera të vendosura gjatë ditës së djeshme në institucionet përreth kryeministrisë, vazhdon kordoni të jetë kompakt. Policët janë rivendosur, për disa minuta pati 2 sulme të pandërprera nga protestuesit në drejtim të kryeministrisë, madje në një moment protestuesit hodhën dhe lëndë plase tip kapsoll, çka shkaktoi edhe dëmtimin e gjithë dekorit që ishin rrethuar dyert kryesore të kryeministrisë. Ndërkohë dëgjohen, sikurse mund ta shikoni, dëgjohen edhe thirrjet e protestuesve. Nuk mund të themi ende se çfarë do të ndodhë më tej, por ndërkohë unë mund t'ju tregoj, kujtoj këtu Ardi se janë 1500 uniforma të policisë të cilat kanë rrethuar kryeministrinë për të mbrojtur institucionin kryesor në vend. Këtu, përreth kryeministrisë janë të gjithë drejtuesit e policisë të shtetit. Anila, të lutem, do të ndërpritemi për pak çaste, tentojmë edhe një herë të lidhemi me gazetarin Indrit Maraku.
Përshëndetje Indrit. Po. Ku gjëndesh në këto momente dhe si paraqitet situata atje? Ardi, përshëndetje, unë jam këtu me deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljanin, të cilin doja ta pyesja si të duket ecuria e protestës paktën deri në këto momente. Dje kemi dëgjuar zotin Basha që foli për masivitet dhe qytetari, masiviteti duket se nuk mungon, por përsa i përket pjesës tjetër? Pa diskutim që është protesta më e madhe që kanë parë shqiptarët, edhe ne që jemi marrë me organizimin e protestave, kjo është një pjesëmarrje surprizuese. Duket edhe nga pjesëmarrja apo nga cilësia e protestuesve që ka vajza, ka dërinj, ka gra dhe pleq cilët kanë dalë në protestë dhe kanë shumë arsye për të protestuar kundër qeverisë. Është e pa imagjinueshme dhe është kriminalja sjellja e policisë shtetit sot dhe i bëj thirrje prokurorisë që të procedojë për shpërdorim të tyre policinë e shtetit e cila në një skenar të parapërgatitur për të nxitur dhunën ka hequr kordonin e policisë për të përplasur revoltën e qytetarëve me kryeministrinë dhe pasaj ka provokuar nëpërmjet gazit lotjsllës duke dëmtuar një pjesë të madhe të qytetarëve të cilët dëmtohen nga ky preparat kimik, jo vetëm në mënyrë të përkohshme, po dhe në mënyrë të përhershme. Kështu që nuk ka diskutim që protesta është nga ana e Partisë Demokratike paqësore, por nuk shmanget dot dhe nuk e shmang dot asnjë deputet e Partisë Demokratike apo asnjë përfaqësues revoltën që kanë qytetarët. Ne jemi këtu për të mbrojtur qytetarët dhe për të protestuar bashkë me qytetarët. Si tërheqja e kordonit policor nga ana juaj konsiderohet si një akt provokativ? Mund ta shpjegoni? Pa diskutim që nëse ti vendos kordonin policor për të ruajtur një distancë mes mureve të kryeministrisë në këtë rast, se mure janë ato, nuk është se ka kryer një vepër penale askush që afrohet dhe policisë dhe pasaj e treq për t'i përplasur drejt për drejt duke i mbajtur policët brenda mureve rrethuse, tregon që nuk ka ndonjë vepër penale dhe nuk ka asnjë dhunë. Çfarë është dhunë? Se u prek kërpudha apo streha? A ka një skenar nga Partia Demokratike për të hyrë brenda në godinën e kryeministrisë të paktën në katin e parë? Jo, ju e keni parë që skenari e Partisë Demokratike dhe deputetët e Partisë Demokratike kanë qenë me qytetarët për të protestuar me qëndres, edhe duke shprehur revoltën në mënyra të ndryshme, me pankarta, me forma të ndryshme të protestës, por kurse për të marrë kryeministrinë në kuptimin e godinës. Qytetarëve ju takon kryeministria dhe sot e treguan me masivitet që Edi Rama nuk është më kryeministri i tyre. Kështu që të gjitha aktet e tjera janë përpjekje të Ramës për të treguar që këtu po ndodh diçka e cila ka vetëm një dhunues, Edi Ramën dhe qeverinë e tij. Nëse një skenar i tillë ndodh, do t'i bëni thirrje ju protestuesve që të dalin nga godina? Ne nuk flasim për skenarin e Partisë Demokratike, nëse qytetarët provokohen akoma më tej, pa diskutim që do t'jenë të aftë dhe janë të aftë i dalin për zot vetes tyre dhe fateve të kombit. Masiviteti sot e ka treguar që qytetarët janë shumica, që Partia Demokratike dhe opozita është shumica dhe Rama është një pakicë të vogël, ai vetë një tuf kriminalësh dhe obortarësh që vjedhin dhe një pjesë tjetër administratës që i detyron ende me zor, se shumë të tjerë po i bashkangjiten protestës. Zoti Seljani, dhe një pyetje të fundit për sa i përket vjushmërisë së protestës, ka shumë pikë pyetje. Mund të na thoni si do të vijojë ajo? A do të ketë një qendresë edhe gjatë natës apo në ditët në vijim? Qytetarët ju dhe po edhe publiku po e shohin që po bashkangjiten qytetarët të tjerë pas provokimit të qeverisë me gazin lotjsllës dhe besoj që ne nuk do të tërhiqemi, do të qëndrojmë derisa të ketë një vendimarrje dhe një konsultim bashkë me qytetarët për mënyrën e qëndresës për vendin apo edhe performance si do të vazhdojmë te protesta. Tani për tani ne do të jemi këtu bashkë me qytetarët për të protestuar për skenarin që ne kishim përgatitur, një protestë masive, një protestë qytetare, siç edhe tregohet nga të gjithë njerëzit. Pra ende nuk ka një vendim final, le të themi, nëse do të vazhdojë dhe gjatë natës apo dhe ditët tjera. Jo, vendimin do ta marrin qytetarët. Ne sot jemi thjesht qytetarët që i bashkangjitemi masivitetit protestës. Më kujton protestën e kaluar të kohën e çadrën kur zoti Basha tha vendimi marrë me qytetarët për ngritjen e çadrës. Po qytetarët e morën vendimin edhe pati një rezistencë 100 ditë. Nuk besoj se edhe sot prap ka rezistencë dhe ka qëndres të qytetarëve kur... Indri do duhet të ndërpres të intervistë me zotin Saljani pasi është qarë përsëri kordoni policor përpara kryeministrisë. Anila Hoxha, përshëndetje, çfarë po ndodh atje? Po, përshëndetje Ardis, është dëmtuar sërish kordoni i policisë, ky është Sulmet që ndodh brenda pak minutave këtu në kryeministri, është qarë sërish kordoni. Policia po përpiqet të frenojë disa prej tyre, por protestuesit sërish
janë rivendosur në shkallët kryesore. Ky është qëllimi, me çfarë kemi kuptuar deri tani, i gjithë sulmi kryesor dhe gjithë epiqendra e protestuesve është pikërisht Vatra përballë kryeministrisë. Protestuesit kanë rihyrë sërish. Fatmirësisht ata deri tani nuk po kryejnë më sulm ndaj kryeministrisë, vetëm po lëshojnë thirrjet e tyre, mes të cilave shumica e tyre lexohet edhe në pankarta fund qeverisë ajdutëve dhe oligarkëve. Mban njëri nga qytetarët një pankartë. Ky është fundi i ajdutëve, lexon një pankartë tjetër. Ata mbajnë gishtat duke treguar simboli i demokracisë sipas tyre, po edhe thirrje kundër Ramës gjithashtu. Protestuesit thrasin sikurse mund ta dëgjoni. Nuk kam deri tani ka një pjesë të protestuesve dhe policia siç duket nuk po bën më rezistencë, po i lejon të hyjnë në shkallët e kryeministrisë. Pati vetëm pak sekonda një reagim dhe tashmë sikurse mund ta shikoni. Protestuesit qëndrojnë dhe thrasin. Deri tani, ata vetëm po thrasin thirrjet e tyre, thirrjet e një protestuesi. Kjo pra është qarja e tretë e kordonit të policisë nga ana e protestuesve që tentojnë të shkojnë më pranë derës selisë së qeverisë. Ka thirrje që edhe të tjerë të shkojnë atje. Po i udhëzon protestuesit në ato volant, njëri nga protestuesit, po i udhëzon protestuesit për tek një instalacion tjetër i vendosur kryeministrisë, i cili edhe ai është mbuluar në fakt, është mbuluar gjatë ditës së kaluar në vijim të masave për mos të patur dëmtime nga veprimet. Protestuesi po thret të tjerët në mënyrë që të orientohen drejt kërpudhës. Ajo është mbuluar, ishte një nga, le të themi, perdet e vendosura përveç kryeministrisë, ishte vendosur dhe kjo masë mbrojtëse dhe tani më protestuesit po drejtohen drejt instalacionit tjetër, i cili ka qëndron prej kohësh, është vendosur prej kohësh këtu në ambientet e kryeministrisë. Dhe aty nuk ka prani të forcave policore në këtë instalacion. Ata po zhvendosin rrjetën rrethuese. Të tjerë brenda perdes janë duke zhvendosur një instalacion. Sikur se mund ta shikoni në oborin e brendshëm, ishin disa, ne mund t'i ofronim pak sekonda, disa momente të forcave speciale, të cilat gjenden në ambientin e brendshëm, ato janë pambarimisht dhe ndërkohë po vazhdojnë dhe vendosin dhe një gardh përveç portës, ata po vendosin dhe një gardh tjetër të dyfisht, siç e kemi transmetuar dhe në lidhjet e tjera live. Forca speciale, këto janë forcat Renea, po edhe FNSH, forcat FNSH në fakt janë të servitura për të përballuar protesta, po bashmetoi janë edhe ata janë veçur me Robocop. Robocop është veshja e protestave, të cilën në gjithmonë sa herë protestat ka premisa që të kthehen në të dhunshme, oficer policie të caktuar dhe të trajnuar për protestat e veshin ato. Sikur se mund ta shikoni, policia po bën një kundërreagim tjetër. Kemi përsëri hedhjen e gazit lotjsllës. Ishim me pamjet e drejt për drejta në momentin që është hedhur përsëri gaz lotjsllës nga policia, ndërsa po shohim në këto momente që skela e instalacionit përpara kryeministrisë është
duke u hequr. Shohim përsëri gazin lotjsllës, ishim me gazetaren Anila Hoxha, e cila u detyrua ta ndërpriste këtë lidhje të drejtë për drejtë për shkak të gazit lotjsllës dhe njerëzve të cilët vraponin për t'i shpëtuar pasojave të tij. Shohim që kordoni i policisë është qartë tërësisht dhe protestuesit kanë hipur në pjesën e përparme të selisë. Përsëri gaz lotjsllës. Për të disatën herë me radhë, forcat e rendit kanë hedhur gaz lotjsllës. Në herën e parë, zona aty u boshatis komplet nga protestuesit. Anila aty pra ndodhet edhe gazetarja Anila Hoxha. Shohim edhe makinat autoambulancat, të cilat janë aty për çdo eventualitet. Nëse protestuesit dhe policia do të kërkojnë ndihmë mjekësore. Edhe punonjësit e medias e kanë të vështirë të mbulojnë këtë protestë për shkak edhe të gazit lotjsllës. Shohim në këto momente gazetaren Anila Hoxha. Anila, duhet largohesh nga ajo zonë ku është gazi lotjsllës. Anila, duhet të tërhiqesh nga ajo zonë. Do të lidhemi më vonë. Largohu nga zona e cila është mbuluar nga gazi lotjsllës. Këto janë pamjet që vinë nga protesta. Dhe kemi një pjesë të protestuesve që po të rriqen në krah të kryeministrisë. Shohim edhe efektivin e policisë në këto momente që është i lënduar. Dhe kolegët e tij po e tërheqin nga zona e protestës dhe autoambulancës. Ndërkohë shohim kordonin policor në krah të kryeministrisë, në rrugën Ismail Qemali, dhe një pjesë të kordonit në cep të kryeministrisë në pjesën e përparme, ndërkohë që pjesa përballë derës është bosh pasi protestuesit janë tërhequr nga përdorimi i gazit lotjsllës. Shohim edhe gazetaren Anila Hoxha, e cila gjatë gjithë kësaj kohe ka raportuar protestën, por u tërhoq për shkak të gazit lotjsllës që padyshim ndikon në shëndetin edhe të protestuesve, gazetarëve dhe policisë që janë të pranishëm aty. Anila, je mirë? Marian, do shpris mikrofonin si një tjetër për të njëzë në larguar ishte një nga dëmtuar në gazin lotjsllës. Si kurse mund ta shikoni? Mikrofon komplet bazë mirë dhe shoh dhe rregull, do shpris mikrofonin. Policia është me maska kundra gaz gjatë gjithë kohës. Kemi një rikthim të kordonit policor, por edhe të protestuesve përpara derës kryesore të kryeministrisë.
Nuk dihet se ku janë krerët e opozitës, Basha, Kryemadhi, Mediu, Sali Berisha në këto momente. Shpresojmë që të kemi një lidhje me gazetaren Elda Menga së shpejti, për të marrë qoftë edhe një prononcim nga ta, por në lidhjen e mëparshme, gazetari Indrit Maraku intervistoi deputetin Saljani, i cili tha se kjo është një sjellje kriminale e policisë, që po zbaton një skenar të parapërgatitur për të nxitur dhunën. Protesta vijon që prej gati 2 orësh, por deputeti Saljani nuk ishte në gjendje të thoshte se si do të vazhdoj kjo protest, më saktë ai u shpreh se për këtë do të vendosin qytetarët, ashtu si dhe në protestën e kaluar të opozitës vite më parë. Sipas Saljanit, krerët e opozitës do të qëndrojnë deri në një vendim të cilin do ta marrin me qytetarët për vijimsinë e protestave. Lidhemi tani me gazetarin Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet, kemi pasur edhe reagimet e para nga përfaqësuesit ndërkombëtar, është ambasadori britanik i cili ka komentuar situatën. Çfarë mund ta thuash më shumë? Po, Ardi, protesta e opozitës është duke u monitoruar nga afër nga faktori ndërkombëtar këtu në Tiranë, i cili 2 ditë më parë bëri thirrje për një protestë paqësore. Vetëm pak minuta më parë, përmes Twitterit, ambasadori britanik në Tiranë, Duncan Norman, thotë se ne mbështesim të gjitha palët të cilat bëjnë thirrje për një protestë paqësore. Është koha për të respektuar shtetin ligjor. Ky është mesazhi i parë, ky është reagimi i parë që vjen nga komuniteti ndërkombëtar për atë çfarë është duke ndodhur përpara kryeministrisë, ndërkohë që unë kam mësuar se më shumë se 10 personeli ambasadës amerikane janë në të gjithë perimetrin e bulevardit Dëshmorët e Kombit për të monitoruar nga afër nga terreni atë çfarë është duke ndodhur. Po ashtu edhe Bashkimi Evropian është duke monitoruar me punonjësit e saj këtë protestë të opozitës. Ndërkohë, nga kjo pikë ku unë jam stacionuar së bashku me operatorin Artan Hasku, është një situatë e qetë, ndërkohë që e gjithë vala e protestës, nëse do ta përshkruaj kështu, është duke ndodhur përpara kryeministrisë. Të gjithë forcat e policisë, edhe në pjesën anësore të saj, janë në gatishmëri të plot për çdo eventualitet të mundshëm. Po? Po, Muhamet, në fakt, ndërkombëtarët kishin thënë edhe më herët kemi pasur reagimet e ambasadës amerikane, ambasadorit britanik vet ai u drejtua, por edhe Bashkimit Evropian që duhet protestohet dhe zëri do dëgjohet edhe po nuk përdorët dhunën. Ky ka qenë mesazhi i para disa ditëve, ndërkohë që sot kemi pasur disa episode është tentuar të hyhet në selin e kryeministrisë. Do të kemi, besoj, informacione të tjera dhe reagime të tjera të ndërkombëtarëve rreth protestës së sotme. Muhamet Veliu ishte drejt për drejt nga protesta në Tiranë. Faleminderit Muhamet, do të lidhemi përsëri. Nderuar shikues, jemi në këtë transmetim të drejt për drejt me protestën e opozitës, e cila në disa raste ka përshkallëzuar, teksa protestuesit kanë tentuar të hyjnë në godinën e kryeministrisë dhe kanë tentuar që të thyen dyert atje. Policia është kundërpërgjigjur duke hedhur gaz lotjsllës, situata është bërë edhe më kaotike. Shohim në këto momente kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili është mes turmës. Nga krerët e opozitës nuk ka një njoftim se sa do të zjas protesta, si do të vijohet me të. Dhe njëri nga deputetët e PD Saljani tha se kjo do të vendoset
pas konsultimeve me qytetarët që sipas tij janë të acaruar nga qeveria e kryeministrit Edi Rama. Kryeudemokrat tashmë është mes turmës përpara selisë së qeverisë. Më herët kreu i opozitës Lulzim Basha tha se ky është një skenar ogurzi i Ramës për konfrontim dhe i bëri thirrje si kryeministrit ashtu edhe ministrit të brendshëm Lleshaj që të mos provokojnë protestuesit. Situata disa herë është kthyer në kaotike për shkak të gazit lotjsllës që ka përdorur forcat e rendit për të shpërndarë turmën. Autoambulancat kanë qenë atje për t'i dhënë kujdes shëndetësor protestuesve, por edhe efektivëve të policisë. Liderja e LSI-s Monika Kryemadhi, e cila gjithashtu është e pranishme në protestë, tha se ndodhet atje si qytetare e lodhur me qeverinë e Ramës. Më herët kemi pasur edhe ish kreun e PD-s dhe ish kryeministrin Sali Berisha, i cili dha mesazhe ndaj simpatizantëve dhe protestuesve në bulevardin Dëshmorët e Kombit përpara kryeministrisë. Ndërsa siç raportuan gazetarët tanë në terren, protesta është duke u ndjekur me vëmendje të veçantë edhe nga ndërkombëtarët. Vetë ambasadori britanik ka bërë thirrje për qetësi dhe të protestohet paqësisht. 10 persona që janë personeli i ambasadës amerikane ndodhen në vendin e protestës për ta mbikëqyrur atë nga afër, po ashtu edhe përfaqësues të tjerë ndërkombëtar. Protesta është duke mbarvajtur nga 1500 forca rendi përfshirë dhe ato speciale dhe të ndërhyrjes së shpejtë. Protestës janë bashkuar edhe protestues të Unazës së Re. Përfaqësues nga ata që mbrojnë teatrin, pedagog, artizan sipërmarrës. Me kthimin e liderit të opozitës Basha në turmë, situata është qetësuar, nuk ka tentativa për të hyrë në derën e kryeministrisë apo ngjitur në skelën atje. Nderuar shikues, jemi me pamjet e drejtë për drejta të kësaj proteste që ka nisur përpara mbi 2 orësh, e ndërkohë që përpara selisë së kryeministrisë, opozita e bashkuar protestonte, pati dhe episode dhune. Kryeministri Rama ishte në Vlorë, ku ka komentuar edhe protestën. Ndjekim një material të përgatitur nga kolegët tanë dhe rikthehemi përsëri me protestën. Ndërsa Partia Demokratike mblodhi në Tiranë tubues nga pjesë të ndryshme të vendit për protestën e paralajmëruar të saj, kryeministri Edi Rama ishte në Vlorë, nga ku bëri një demonstrim vizual force
Pamjet filmike të realizuara nga takime publike ciklit kombëtar, Bashkia që duam, treguan një pjesëmarrje masive. Videoja e hedhur në faqen e Facebookut të shefit të ekzekutivit, në të cilën nuk mungojnë as filmimet e realizuara nga lart me dron, që e praktikisht një sfidë që i bëi protestës së opozitës. Rama u përqendrua tek gjendja e Vlorës, e duke theksuar ndryshimet që ka pësuar qyteti, dërgoi dhe një mesazh për organizatorët e protestës në Tiranë. Vlora është vendi i duhur për të bërë dallimin mes të shkuarës e të ardhmes, tha kryeministri. Nuk është kjo Vlora që dua. Për vite Vlora ishte braktisur sepse ata që janë mbledhur për të përsëritur të njëjtin avaz e lanë në arrest, por sot Vlora dhe Shqipëria kanë zot. Sot Vlora dhe Shqipëria kanë shumë për të bërë akoma, por kanë sigurinë se janë në rrugën e duhur. Ndryshe nga takimet e tjera, Rama këtë radhë zgjodhi ta mbante fjalën e tij në sheshin e Flamurit. Një ditë më parë kryeministri u akuzua nga opozita se administratës janë bërë presione për pjesëmarrje, pretendime këto të cilat kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli i hodhi poshtë. Ishte pra kjo kronika e përgatitur nga kolegja Irida Vasia për reagimin e kryeministrit Rama, i cili në fakt ndodhet në Vlorë në këtë ditë protestës së njoftuar nga opozita. Ndërkohë që për protestën ka reaguar edhe presidenti Ilir Meta. Ai shkroi në Facebook se duke ndjekur me vëmendje të veçantë protestën e opozitës bëj thirrje për vetëpërmbajtje nga të gjithë për evitimin e konfrontimeve të dhunës. Qytetarët duhet të protestojnë të lirë dhe duhet të respektojnë institucionet, shkroi kreu i shtetit. Reagimi i Metës dhe apelet e tij për frenimin erdhën me njëherë pas mësymjes së kryeministrisë nga qytetarët, të cilët arritën të çajnë kordonin policor dhe të thyen xhamat e institucionit. Për disa herë jemi edhe me statusin e Metës, ndërkohë që pamjet e drejt për drejta vinë nga përpara selisë së qeverisë, është pikërisht apeli i presidentit të shtetit Ilir Meta për qetësi. Jemi rikthyer tani me pamjet e drejt për drejta nga protesta. Kreu i PD-s Lulzim Basha është në mes të turmës, siç mund ta shohim edhe nga pamjet. Ai po brohoritet nga protestuesit. Ndërkohë që mira vet janë mbledhur përpara selisë së kryeministrisë dhe duan largimin e Ramës. Thirrje kundër kryeministrit Rama dëgjohen në këto momente në protest. Pas përshkallëzimit të paktën 3 herë, çarjes së kordonit policor dhe hedhjes së gazit lotjsllës dhe ujit, situata në këto momente paraqitet e qetë dhe demonstruesit janë duke bërë atë për cilën kanë dalë për bërë, pra të protestojnë kundër kryeministrit Rama. Ishim pra të nderuar shikues me pamjet e drejt për drejta të protestës së opozitës në bulevardin Dëshmorët e Kombit përpara selisë kryeministrisë. Në këtë transmetim të drejt për drejt ne kemi parë se si disa herë protestuesit kanë tentuar të thyejnë derën e kryeministrisë për të futur brenda, por edhe të ngjiten në skel për dërimin e gazit lotjsllës nga policia, shpërndarjen e turmës dhe kaosin e krijuar. Jemi tani me Muhamet Veliun, kemi një reagim tjetër ndërkombëtar. Muhamet, si duket BE-ja ka komentuar protestën e sotme. Muhamet, presim në këto momente të lidhemi me gazetarin Muhamet Veliu, ashtu si që ai raportoi edhe më përpara, ambasada amerikane
më herët, por edhe ambasadori britanik sot kanë komentuar protestën dhe në këto momente do të lidhemi me Muhamet Veliun për të na sjellë edhe qëndrimin e Bashkimit Evropian. Muhamet, Ardi, përshëndetje, si çfarë ka thënë Bashkimi Evropian? Po, Bashkimi Evropian pak momente më parë ka komentuar protestën e opozitës dhe thotë se delegacioni Bashkimit Evropian së bashku me të gjitha ambasadat e Bashkimit Evropian të akredituar në Tiranë i bëjnë thirrje të gjitha palëve të përfshihen në paqe, pra të largohen nga veprimet e dhunshme. Mëtej në deklaratën e Bashkimit Evropian thuhet se e drejta qytetarëve për të protestuar dhe për të shprehur pakënaqësitë e tyre duhet të ndërmerret përmes një proteste paqësore e cila është një drejt fondamentale dhe një drejt që zbatohet në të gjitha vendet dhe demokracitë moderne të Europës. Po ashtu në këtë deklaratë theksohet se paçka se janë dëmtuar institucionet publike, dhuna është e papranueshme. Ne i bëjmë thirrje të gjitha palëve të tërhiqen nga dhuna dhe të shmangin çdo lloj violence. Siç dhe ju e theksuat, Ardi, kjo është deklarata e dytë e ndërkombëtarëve, pak më parë unë përcolla edhe deklaratën e ambasadorit të Britanisë së Madhe këtu në Tiranë. Po që në fakt është sinkron me atë të Bashkimit Evropian. Pa diskutim, si ambasadori britanik ashtu edhe delegacioni i Bashkimit Evropian janë në një gjatësi vale, janë të njëjta qëndrime të cilët ndërkombëtarët i kanë shprehur përpara 2 ditëve, po me sa duket deri diku thirrja e ndërkombëtarëve për një protestë paqësore ka rënë në vesh të shurdhër. Muhamet, gjithsesi do doja të pyesja se si paraqitet situata në atë pjesë ku ti ndodhesh duke ndjekur protestën pra në krahun tjetër të kryeministrisë nga piramida. Çfarë po ndodh në ato momente aty? Çfarë sheh ti? Forcat e policisë vijnë të jenë në gatishmëri të plot. Operatori Artan Hasku do të bëjnë një panoramim të gjithë kordonit policor kur janë rreshtuar efektivet e forcave shqiponja, ndërkohë në sheshin përpara piramidës ka një grup qytetarësh të cilët janë ulur dhe po e ndjekin protestën në distancë. Është një situatë relativisht e qetë, ndërkohë që unë kam pyetur disa nga qytetarët të cilët janë këtu nga unë jam duke raportuar se sa do të qëndrojnë. Askush nuk e ka një përgjigje, ata gjithsecili shpreh shqetësimin e tyre pse ka ardhur në këtë protestë, por e përbashkëta e atyre të cilëve unë kam pyetur është se një prej faktorëve që i kanë nxjerrë ata në protestë është papunësia. Muhamet, në fakt, aty ku ti ndodhesh ka qenë pjesa më e qetë e protestës pasi në përballë kryeministrisë, por në rrugën tjetër nga ana tjetër e kryeministrisë në rrugën Ismail Qemali, situata ka qenë më kaotike. Po, është e drejtë ajo që thoni, ka qenë një situatë e qetë, pasi siç e thash, njerëzit të cilët protestuesit të cilët janë duke qëndruar në këtë pjesë, shumica e tyre janë ulur dhe po e ndjekin këtë protestë në distancë. Ka patur vetëm një tentativë për të çarë kordonin policor në krahun e majtë të policisë, ka qenë një tentativë e cila ndodhi paralelisht me momentin kur protestuesit bën atë mësymin e tyre të parë përballë derës kryesore të kryeministrisë. Muhamet, po ndonjë reagim nga eksponent të Partisë Socialiste për këtë protestë? Ka patur? Ka patur vetëm disa foto të publikuara nga zëvendës kryeministri Erion Braçe, foto të marra nga mitingu ose më saktë nga takimi që kryeministri Edi Rama ka zhvilluar sot në Vlorë. Braçe thjesht është mjaftuar me publikimin e këtyre fotove dhe nuk ka bërë asnjë koment. Nuk ka për momentin ndonjë reagim apo qëndrim nga ana e majorancës për atë çfarë është duke ndodhur përpara kryeministrisë deri këto momente. Në rregull, Muhamet Veliu, të falenderoj, do të lidhemi sërish në këtë transmetim të drejt për drejt që jemi që prej orës 11:45 minuta, ndëruar shikues, ishim me gazetarin Muhamet Veliu, ndërkohë do të lidhemi përsëri me protestën përpara kryeministrisë, e cila vijon prej mbi 2 orësh tashmë.
Kemi pasur edhe reagimet e Bashkimit Evropian, të ambasadorit britanik, por edhe të krerëve të opozitës, të cilët kanë thënë se në bashkëpunim me qytetarët do të vendosin për hapat e mëtejshëm të kësaj proteste, ndërsa kanë akuzuar policinë, ministrin e brendshëm Leshaj në veçanti dhe kryeministrin Rama për një skenar ogurzi për konfrontim, duke bërë edhe thirrje që të mos provokojnë protestuesit. Në momentin që protesta u bë e dhunshme, ishte kreu i shtetit Ilir Meta që bëri apel për qetësi dhe respektim të institucioneve. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ndodhet mes turmës së protestuesve përpara godinës së qeverisë. Ndërkohë që gjatë gjithë kësaj kohe policia i ka bërë thirrje me megafon protestuesve që ndërpresin veprimet e dhunshme, kemi parë tentimin për thyrjen e dyerve të kryeministrisë, ngjitje në skel, heqjen e altoparlantëve. Policia, përveç se ka përdorur gazin lotjsllës, ka bërë thirrje për qetësi dhe që protestuesit të përmbahen nga veprimet që përbëjnë vepër penale, siç njofton gazetarja jon Anila Hoxha, dhe policia u bëri thirrje që të zbatojnë ligjin. Kemi patur reagime të ndërkombëtarëve. Më herët gazetari Muhamet Veliu na njoftoi për reagimin e ambasadorit britanik në Tiranë, Duncan Norman, i cili tha se ne mbështesim personat në të dy krahët që bëjnë thirrje për demonstrata, protesta paqësore. Por, ambasadori britanik Duncan Norman tha se tashmë është koha që të respektojmë shtetin ligjor. Në të njëjtën linjë ka qenë edhe Bashkimi Evropian, siç na raportoi gazetari Muhamet Veliu, është bërë thirrje nga delegacioni i BE-s që të ketë qetësi gjatë protestës, pra të protestohet paqësisht. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se gjatë përshkallëzimit të protestës, 2 policë dhe 4 protestues janë lënduar dhe kanë marrë trajtimin mjekësor. Kemi parë edhe autoambulancat, ndërkohë kemi një tjetër thyerje të kordonit policor dhe ngjitje të protestuesve në shkallët e kryeministrisë. Në këto momente jemi drejt për drejt. Dëgjojnë edhe lëndë plasë aty. Protestuesit kërkojnë largimin e kryeministrit Edi Rama, duke mbajtur në duar flamuj shqiptar dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Do të lidhemi pak më vonë me gazetaren Anila Hoxha, e cila ndodhet pikërisht përpara derës së kryeministrisë dhe që për fat keq sot ka qenë viktime gazit lotjsllës që është përndar atje, ashtu si dhe gazetarët e tjerë që të Top Channel që ndodhen në terren. Kemi përsëri hedhje të gazit lotjsllës nga brenda selisë së kryeministrisë dhe protestuesit të cilët po largohen me të shpejtë.
Në fakt, gazi lotjsllës po hidhet edhe nga taraca, ku janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Ndërsa në oborin e kryeministrisë ndodhen edhe ato Renea dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Përsëri gaz lotjsllës, situatë kaotike, protestues që largohen me të shpejt dhe policë me kontragaz. Nuk e di nëse kemi në lidhje të drejt për drejt gazetaren Anila Hoxha. Jemi duke përgatitur për të lidhur me të. Anila, përshëndetje. Anila, përshëndetje. Është duke përgatitur lidhja me gazetaren Anila Hoxha dhe tani është bërë pak më e vështirë për hir të zvërtetës për shkak të gazit lotjsllës që ka hedhur policia për të shpërndar turmën e protestuesve në shkallët e kryeministrisë. Është rivendosur kordoni policor. Anila, përshëndetje. Përshëndetje, Ardi, ju dëgjoj. Një episod tjetër i hedhjes së gazit lotjsllës. Kjo po bëhet simptomatike në këto momente. Atëherë për shkak sepse sërisht një grup protestuesh çan sërish dhe dëmtuan sërisht kordonin e policisë, atëherë sërisht policia kundërveproi. Duhet thënë se policia është vendosur në disa vatra kryesore brenda në kryeministrisë, ata janë veçanërisht të përqendruar. Jam duke folë gjithmonë për fosa speciale, janë gjithmonë të përqendruar në hyrjen kryesore, ndërkohë që Anila, duhet largohesh pak nga zona e gazit lotjsllës, të lutem, që në mënyrë që edhe ti t'jesh mirë, por edhe në mënyrë që të paraqesim informacionet e nga gazi. Ka oficer policie të cilët po largohen për shkak të dëmeve që sjell gazi. Ata po shkojnë për ndihmë afër ambulancave. Ju mund t'i ndiqni ata tek largohen nga kolegët e tyre. Këto janë efektet anësore në fakt të gazit lotjsllës. Dhe qëllimi i vetëm përse hidhet gazi lotjsllës është për shkak sepse po synohet që të shpërndahen protestuesit të cilët për të 4-ën herë çan kordonin e policisë. Anila, të lutem, largohu pak më tutje zonës ku ndodhesh në mënyrë që të jesh ti në rregull. Atëherë jam larguar, por sidoqoftë timi i lotjsllës ka efekte. Ne jemi në rrugën Ismail Qemali, të gjithë këta që po largohen janë oficer të policisë të cilët janë dëmtuar nga gazi lotjsllës dhe nga efektet anësore të gazit lotjsllës. Ja dhe kolegët oficerë të policisë të cilët futen në ambulanca për të marrë ndihmën e shpejtë. Tashmë policia është mbrapa. Anila, të lutem, do ta ndërpresim këtë lidhje, duhet normalizohesh, të lutem, nëse është e nevojshme, duhet shkosh edhe ti ashtu si efektivët e policisë, duhet të marrësh ndihmën mjekësore nëse kjo është e mundur, por do të lidhemi pak më vonë, derisa situata me gazin lotjsllës aty të qetësohet. Është Anila Hoxha në këto momente. Që shkakton gazi, ne jemi zhvendosur nga vendi dhe nga vatra ku policia hodhi sërisht gaz lotjsllës për shkak dhe në mënyrë që të largojë dhe të së mbraps. Ne jemi tani në oborin e pasëm të kryeministrisë, aty ku pjesërisht policia është së mbrapsur. Disa prej tyre janë zbrasur dhe po marrin ndihmën nga automjetet ambulancë të cilat ndodhen këtu. Duhet thënë se efektet anësore të gazit lotjsllës janë përveç vështirësive në frymarrje shkaktojnë gjithashtu kollitje e po ashtu të shkaktojnë disi edhe një degmbulesë të përkohshme. Këtu janë oficerë të policisë, disa janë me maska antigaze, të tjerë i kanë hequr për shkak sepse duhet të ndihmoheshin nga shokët e tyre nga efektet anësore që shkakton gazi. Jemi gjithmonë mes kryeministrisë dhe Rognerit, aty ku është një nga grupet e policisë në vijim të masave të ndërmarra për të siguruar rendin e për të siguruar ruajtjen e rendit e të institucioneve
në vend, sikurse është sulmi i her pas hershëm i ndodhur gjatë tyre orëve në drejtim të kryeministrisë, sikurse mund ta shikoni edhe një efektive tjetër e policisë ka larguar pajisjen antigaz. Ju mund të shikoni disa prej tyre po përpiqen të mbrojnë në mënyrë të pjesshme me mjete rrethanore. Efektivët e policisë po mundohen që të parandalojnë dëmtimin nga gazi që udhët nga kolegët e tyre për të smrapsur turmën. Ajo që duhet thënë Ardi, nuk e di nëse më dëgjoni. Po, Anila je në lidhje të drejtë për drejtë të çdo gjë dëgjohet. Po, atëherë, ajo që ne po rikthehemi sërish, sepse kam përshtypjen që vala dhe efektet e gazit të lotjsllës janë larguar, duhet thënë dhe duhet ju shpjegoj të gjithëve ju se Anila, të lutem qëndro në linjë, do të lidhemi për pak. Kemi një reagim të fundit në këto momente sapo ka reaguar ambasada amerikane, ambasada e Shteteve të Bashkuara dënon me forcë dhunën dhe shkatrimin që ndodhi gjatë protestave të sotme në Tiranë, mbështesin të drejtën e qytetarëve për të protestuar paqësisht, por dëmtimi i pronës publike dhe dhuna nuk janë të pranueshme, thuhet në reagimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Nxisim të gjitha palët që të tregojnë vetëpërmbajtje, më të mirë dhe të rivendosin qetësinë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë i bën thirrje të gjitha partive politike që t'i denoncojnë këto akte dhe ndërmarrin të gjitha hapat e nevojshme për të siguruar që situata të shndrohet në paqësore dhe konstruktive. Ky ishte reagimi i fundit, i momenteve të fundit të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që nga kjo thirrje kemi sërish gaz lotjsllës përpara kryeministrisë. Qahet kordoni policor, protestuesit ngjiten në shkallët e kryeministrisë, hidhet gaz lotjsllës. Anila Hoxha je përsëri atje, do të lidhemi përsëri me ty. Po, Ardi, përsëri gaz lotjsllës. Jemi sërish në afërsi të kryeministrisë, është hedhur sërish gaz lotjsllës. Ka një grup protestuesish të cilët vazhdojnë dhe janë këmbgulës për të hyrë në derën kryesore. Policia nuk po bën asnjë kundërveprim, pra jam duke folur gjithmonë për kundërveprimin e efektive që gjenden në perimetrin rrethues dhe në kordonin rrethues të kryeministrisë. Sikurse mund ta shikoni, shumica e efektive të policisë janë me pajisje antigaz. Kjo është një mënyrë për mos të dëmtuar efektivet e policisë nga efektet anësore të gazit. E njëjta gjë është edhe me, më ndihni Ardi? Patjetër, Anila, jemi në lidhje të drejtë për drejtë. E njëjta gjë është edhe në hyrjen kryesore të kryeministrisë, vazhdon të ketë në një farë mënyre kordoni i policisë është i dëmtuar pjesërisht. Jam duke folur për kordonin ballor. Të gjithë efektivet e policisë kanë vendosur gaz lotjsllës, i vetmi pjesë i kordonit që i vetmi segment i kordonit që është dëmtuar është kordoni përballë hyrjes kryesore. Sikurse mund ta ndiqni, policia është duke kundërvepruar, duke kundërvepruar, ka hedhur sërish gaz lotjsllës dhe sërish një grup protestuesit, edhe ata përpiqen të mbrohen nga efektet anësore të gazit, duke vendosur mjete rrethanore. Është krijuar një vakum në fakt, Ardi, përballë kryeministrisë, por të tjerë vazhdojnë të godasin, gjenden aty pak protestues në hyrje në krye të shkallëve, sikurse mund të shikoni, ka nga ata që mbajnë flamurin kombëtar në duare të tjerë sërish, po tentojnë të rikthehen skelës. Pavarësisht gazit lotjsllës, protestues tentojnë të ringjiten në skelë. Të dëmtojnë, u rikthyen sërish, njëri prej tyre po ngjitet sërish në skelën kryesore të kryeministrisë. Siç duket Ardi, duhet thënë se strategjia e policisë është të mos veprojë, jam duke folur për kordonin, për të mos provokuar incidente të mundshme dhe përplasje me protestuesit. Ndërkohë shohim protestuesin që tenton të thyej xhamat e kryeministrisë. Po, gjithë fokusi i protestuesve, me çfarë po kuptojmë deri më tani, Ardi, është sulmi ndaj dy hyrjeve kryesore
të kryeministrisë. E para, hyrja kryesore e cila gjendet në bulevard, janë 3 dyer kryesore të cilat janë goditur me sene të forta, është hequr rrjeta, ju kujtoj këtu se është hequr rrjeta mbrojtëse. Në ndërkohë sulmi ishte tjetër i dytë ishte ndaj portës kryesore, e cila për të cilën u parandalua gaz lotjsllës sërish. Parandalua një lëvizje, ka reaguar sërish policia me gaz lotjsllës. Dhe sa herë policia reagon ardhi me gaz lotjsllës, ai pasohet me brohorima ka protestuesit. Kujtoj këtu se para disa minutash u hoq dhe u larguan edhe ato porlantët e policisë të cilët i bënin thirrje, njoftoi besin se duhet të largohemi disi në mënyrë që mos dëmtohemi dhe t'ju transmetohemi live dhe në kohë rekord. Raportojmë ata kanë rënë sërish timus, sikurse mund ta shikoni. Njoftoj Ndërkohë, Anila, mësojmë se sipas burimeve nga policia janë dëmtuar 4 efektiv, protestuesit i kanë goditur me mjete të forta. Në fakt nga gazi ardhi në fakt nga ajo që ne pam dhe transmetuam dhe live, pati jo 4, ka pat më shumë efektiv policie dhe duhet korrektuar policia në fakt. Me gjendeshim ju e pat dhe vetë live, disa efektiv policie ma dje ndihmuan njëri tjetrin, atëherë kur patëm pjesërisht një humbje ndjenjash, po dhe ndërhyrje nga kolegët dhe nga ambulancat të cilat vazhdojnë të qëndrojnë për të ndihmuar këdo që dëmtohet nga efektet anësore që sjell gazi lotjsllës. Policia vazhdon të duhet sënë ardhi në fakt, ne kemi ndjekur shumë protesta dhe kjo besoj dhe jam e bindur se është nga strategjitë e policisë. Policia nuk po vepron, ka hapur kordonin, kryesor, pra aty ku ishte vatra, sikurse mund ta shikoni, është i shkëputur kordoni, nuk është i pandërpresh, do thotë, kjo duhet të jetë pjesë e planit të masave të policisë që i vetmi kundër reagim të vinë nga forca speciale dhe forcave ndërhyrje së shpejtë, të cilat gjenden brenda kryeministrisë. Kryeministria në ambientet e brendshme, më thon burimet është blinduar, gjithë reparti Renea gjendet në ambientin e brendshëm të kryeministrisë, ndërsa gjithashtu ka edhe efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, ndërkohë sërish po turet një grup tjetër protestuesit të cilët siç duket, edhe ata po synojnë që t'i rikthehen sërish hyrjes kryesore. Anila, një moment do të shkëpus, ka reaguar ministri i brendshëm Sandër Lesha, kjo është era e parë në këto 2 orë e gjysmë le të themi, që kur protesta u përshkallëzua, që ministri i brendshëm Sandër Lesha i reagon dhe zgjodhi Twitterin, bëj thirrje gjithë drejtuesve politik që të distancohen nga dhuna që po ushtrohen ndaj institucioneve të Shqipërisë, ftoi qytetarët të distancohen nga elementet e dhunshëm. Është më shumë vlerë të dëgjohet zëri i arsyeshëm i miqve të mëdhenj të Shqipërisë, pra ndërkombëtarëve, sipas Leshajt, jo dhuna, por arsyeja na ofron drejt Europës së vlerave tona, ishte reagimi i ministrit të brendshëm Sandër Leshaj, ndërkohë që nga Partia Demokratike Gazmend Bardhi ka hedhur akuza ndaj vetë ministrit të brendshëm, duke thënë se Sandër Leshaj duhet të ndaloj provokimin ndaj protestuesve paqësor sipas urdhrave të kryeajdutit Edi Rama. Gazmend Bardhi nga Partia Demokratike i bën thirrje ministrit Leshaj që të urdhroj policinë e shtetit të zbatoj ligjin dhe të garantoj mbarvajtjen e protestës duke larguar provokatorët që sipas Bardhit ka futur mes protestuesve. Ndërkohë që përshkallëzimi i situatës gjatë protestës së opozitës në Tiranë është pasqyruar me njëherë nga agjencia e lajmeve Associated Press, që flet për një konfrontim mes tubuesve dhe policisë. Sipas kësaj agjencie, mbështetësit e Partisë Demokratike çan kordonët e policisë
Ndërsa tentuan të hynin në ndërtesën e kryeministrisë, thot Agjencia e Njohur e Lajmeve, që shton se protestuesit lëshuan flaka dan dhe objekte të tjera, ndërsa përpiqeshin të shkatronin skelën mbrojtëse përpara hyrjes kryesore të godinës, por demonstruesit nuk arritën që të hynë brenda. Policia nënvizohet në shkrimin e Associated Press, nuk ka bërë shumë rezistencë, donë se përdori gazin lotjsllës dhe pompat e ujit përmes altopërlandëve, i ka bërë thirrje protestuesve që të shpërndahen. 2 autoambulanca janë parë të marrin protestues që kanë pasur probleme nga gazi lotjsllës, disa thuhet që të kenë humbur ndjenjat. Ndërkohë në një intervistë për Agjencinë e Lajmeve Associated Press përpara protestës, lideri demokrat Lulzim Basha shpjegoi edhe një herë se ajo që kërkohet është dorëheqja e qeverisë, krijimi një kabineti tranzicioni dhe zgjedhjet parakoshme në mënyrë që të rivendoset sipas saj demokracia përmes parlamentit të zgjedhur me vullnetin e popullit dhe jo parat apo kërcënimet e kriminalëve. Opozita sulmon në selinë e qeverisë shqiptare, shkruan Agjencia Italiane e Lajmeve ANSA, e cila e ka lajm kryesor pas hyrimin e zhvillimeve të fundit në Shqipëri, në Tiranë, ku një grup manifestueshis, sipas ANSës, kanë mësyrë kryeministrinë, duke tentuar hyrje në ndërtesë, por janë zbrapsur nga forcat e policisë dhe gardës republikës. Pra është një raportim i ngjarjeve që edhe këtu në Top Channel ne i kemi përcjell në mënyrë të drejtë për drejtë. Ndërkohë jemi me pamjet e protestës, gazetarja Anila Hoxha tani ka marrë një maskë, shpresojmë që mos ketë më probleme me frymarrjen dhe pasojat e gazit lotjsllës. Anila, çfarë po ndodh tani aty në këto momente? Përshëndetje Ardi, atëherë Ardi mbas nesh ndodhet janë një grup protestueshis të cilët po përshëndesin Sali Berishën. Ai gjendet aty, nuk e di nëse ai do të qëndrojë, do të vazhdojë qëndrojë apo do të largohet. Por është duke u Një sekond. Një sekond. Me revole, me dinamik dhe me huj. A ke pa? As dhe njët vetëm, unë s'kam pa, nështë a ju këni, po unë s'kam pa as një. Pra, është një narkopolici që po provokon protestuosit mbasi e pan me sytë e tyre fundin e të mërshëm të shpejt të Edi Ramës. Besoj se cili do që ka ABC-n më elementare të revoltës, e ka të qartë se kjo revolt është fundi politik i Edi Ramës. Natyrisht, ju mund të thoni se më thanë dhe tjerë se është këtyr nga Vlora është fut në vrimën e Miut, a ju dhe mund të dalë në darkë. Por ta ketë të qartë se shqiptarët kanë 2 ditë në histori, kanë ditë triumfi, po kanë dhe ditë zvarritje me triumf. Mos më mirë të kuptoj, kush pushtet me, ja, s'ka. Diktatorët po s'dëgjojnë edhe zvarritën. Diktatorët në qoftë se nuk lexojnë mesazhet, aty i kujtoj një gjë unë ju pak. Ramizalia deklaroi se Elshova e pranova pluralizmit për mos psua fatin e Ceaușescut. Nuk është as nxjerrin. Edi Rama bën mirë të dalë në darkë të informoj popullin se dha dorëheqjen. Për ndryshe, unë nuk jam njeri ultimatumve, unë jap një sugjerim, pa i po doj të rri. Po doj të rri se do shot merë. E pat fuqin nukleare të kësaj revolte, besoj. Po të shpërthej ajo fuqi, edhe në Vlorë kap Edi Ramën. Berisha të vazhdoj protesta me të njëjtin ritëm?
Urdhë? Do të vazhdoj protesta me njëjtin ritëm? Një gjë është e sigurt, që opozita është në alternativën e saj për jetë e vdekje, o vot të lirë, ose ajo s'do të ekzistojë. Kjo opozit ka bërë provën në zgjedhjet e qershorit të 2017. Ajo provë faktoi se kjo monster e votës së lirë nuk njeh kriter, nuk lën mjet krimi pa përdor për ta dhunuar atë. Tani përballu me kombin. Dhe po përballet. Do përballet dhe unë, do të thënë, e kam bindjen më të thellë se ky është vetëm një fillim i tmerrshëm për te. Si do të vijojë protesta, zoti Berisha? Urdhë? Si do të vijojë protesta? Në të vërtetë, kjo është çështje e leadershipit opozitar. Por një gjë është e sigurt, që kjo opozit sot ka një mision historik të njëjtë me atë të Venezuelës, rikthimin e votës së lirë në vendin e vet. Për kaq qëndron ajo. Kur ju deklaroni që diktatorët zvarriten, si ta kuptojnë këtë, zoti Berisha? Urdhë? Kur ju deklaroni që diktatorët zvarriten, si ta kuptojnë këtë? Ta kuptosh se nëse nuk lexon mesazhin e popullit të vet, populli vet e ka përkam dhe zvarrit, e hudh në lanë. E hudh në lanë si kalpsir. Lexo mesazhin, s'po i thuhet asgjë. Ja ku ishim. Ishin këta për tu, a janë këta për tu. Ishte kjo deklarata ish kryeministrit dhe ish kryetarit Partisë Demokratike Sali Berisha në mes të turmës së protestës, ndërkohë që kemi edhe reagim të kryeministrit Edi Rama në Twitter. Në fakt ai ka zgjedhur të flasë për kërpudhën, duke thënë se kërpudha vepër e Karsten Holler, dhuruar kryeministrisë pas një vizite të tij në vendin ton, pas të cilës artisti i famshëm bashkohor është kthyer në një ambasador të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Kryeministri Edi Rama i kërkon ndjes Karsten, pra artistit Karsten Holler, duke i thënë se kjo nuk është Shqipëria dhe shqiptarët nuk janë këta. Ndërkohë pamjet nga selia e kryeministrisë janë pamjet me dron të xhiruara në një nga radhët kur është qarë kordoni policor dhe kur është vendosur zjarr. Lidhemi tani me gazetarin Muhamet Veliu, ndërsa ndjekim këto pamje me dron. Muhamet, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës reaguan, po ishte qëndrim pak më jashtër në krahasim me Bashkimin Evropian dhe ambasadorin britanik. Absolutisht që po ardhi toni që ka zgjedhur ambasada amerikane të përcjell në reagim është me të vërteti ashpër. Në këtë reagim thuhet se ambasada e Shteteve të Bashkuara dënon me forcë dhunën dhe shkatrimet që ndodhen gjatë protestës së sotme në Tiranë. Mbështesim të drejtën e qytetarëve për të protestuar paqësisht, por dëmtimi i pronës publike dhe dhuna nuk janë të pranueshme. Nxisim të gjitha palët që tregojnë vetë për mbajtje më të mirë dhe të rivendosin qetësinë. Ju bëjmë thirrje të gjithë partive politike që t'i dënojnë këto akte dhe të ndërmarrin të gjitha hapat e nevojshme për të siguruar që situata të shndrohet në paqësore dhe konstruktive. Këto janë fjalët që ka zgjedhur ambasada amerikane në këtë reagim, relativisht një reagim i fortë i cili i dënon dhunën dhe gjithçka çfarë ka ndodhur deri këto momente në protestën e opozitës përpara kryeministrisë. Muhamet, si paraqitet situata në zonën ku je ti? Atëherë ardhi, unë jam së bashku me operatorin Artan Hasku, ne jemi të vendosur në pjesën përpara piramidës, ndërkohë këtu me fillimin e protestës ka patur një numër të konsiderueshëm protestuesit, të cilët kishin zgjedhur ta ndihnin protestën nga këtu. Këto momente që unë jam duke raportuar, numri është më i pakët, sepse e gjithë vëmendja është përqendruar përpara hyrjes qendrore të kryeministrisë. Një moment pamjet e drejt për drejta,
nga skela e Kërpudhës, e cila është duke u rrëzuar. Anila Hoxha është direkt. Sa po pati një sulm tjetër. Po. Ardi, më dëgjon? Anila të dëgjoj. Ka patur sërish një sulm dhe për hyrjen kryesore dhe në instalacionin, dhe ka patur sërish një kundërveprim me gaz. Ndoshta ne nuk do kemi mundësi të flasim, po do uftojmë të ndiqnin vetëm planet për shkak sepse do më duhet të vendos maskën. Patjetër, Anila. Sidoqoftë, vazhdojnë sulmet kryesore. Në hyrjen kryesore është rrëzuar instalacioni Kërpudha, ndërkohë vazhdojnë sulmet me mjete të forta në hyrjen kryesore, pra qëllimisht vetëm të dëmtohet hyrja kryesore. Ka një kundërveprim sërish. Shohim përsëri përdorimin e gazit lotjsllës përpara selisë qeverisë. Dhe ndërkohë që sërish kanë hedhur gaz lotjsllës, skela e instalacionit Kërpudha, për cilën kryeministri Rama i kërkoi ndjes artistit që e ka bërë, duke thënë se kjo nuk është Shqipëria dhe shqiptarët nuk janë këta, është shkatruar. Ndërkohë që shohim protestues të cilët po përdorin element të skelës për të thyer derën e kryeministrisë, por ashtu siç ka njoftuar gazetarja Anila Hoxha edhe më herët, dera është e blinduar. Megjithatë, ata vazhdojnë tentativën e tyre. Të gjitha dyert janë të blinduara, ata po hedhin dhe pjesë nga këtu janë pjesë të skelës. Është boshatisur një pjesë e zonës ku protestojnë, si duket nga gazi lotjsllës, Anila. Patjetër gazi lotjsllës ka efektet e veta, madje ne pam se ka efektet e veta edhe ndaj efektive të policisë dhe gazetarëve. Natyrisht, ndaj kujdo që ndodhet në këtë perimetër. Po i ofrojmë pamje ballore të kryeministrisë. Këto jam. Shohim një personi cili me një mjet të rëndë është duke tentuar të thyej xhamin e kryeministrisë. Ja. Disa nga protestuesit kanë marrë masa dhe kanë mbuluar gojët dhe hundët e tyre për të shmangur pasojat e gazit lotjsllës që her pas here hidhet ose nga brenda selisë qeverisë ose nga taraca e qeverisë. Ndërkohë që nga gazi lotjsllës janë prekur edhe punonjësit e medias, gazetar, operator, kameraman dhe të gjitha ekipet. E kryeministrisë. Ndërkohë nuk ka kordon policor në zonën e parë, jo e shohim në këto momente. Sërish kanë hedhur gaz lotjsllës, po hedhin sërish gaz lotjsllës. Gaz lotjsllës nga brenda selisë së kryeministrisë. Protestuesit janë vendosur që të thyejnë xhamat. Janë disa mjete rrethanore ose të stisura që po përdoren në fakt ndaj sulmit ndaj selisë së qeverisë. Ndërkohë këto janë që po gjuan lart, është thjesht nga janë thjesht veprime të policisë për të shkaktuar boshatisjen dhe për të minimizuar sulmet. Anila, një pyetje kam. Ku ndodhet kreu i Partisë Demokratike dhe kreu i LSI-s në këto momente që ne po flasim? E sheh dot me sy të lirë? Nuk ju dëgjoj? Kreu i Partisë Demokratike... Jo, nuk mund të dalloj.
Ju lutem orientoni, unë nuk mund ta shoh, jam përballë kryeministrisë. Ndoshta me gazetarët e tjerë në terren do të mund të konfirmojmë vendodhjen e kreut të PD-s, të LSI-s, krerëve të tjerë të partive opozitare. Pak më parë ndoqëm ish kryeministrin dhe ish kryetarin e PD-s, Sali Berisha. Gazetari Anila Hoxha po drejtohet në turm. Është përsëri zoti Sali Berisha që i bashkohet turmës. Ndërkohë që vazhdojnë të ndjehen pasojat e gazit lotjsllës, ndërkohë ka reaguar në Facebook edhe Petrit Vasili LSI-s, protesta paqësore u provokua me qëllim nga qeveria dhe policia, thot Vasili. Provokimi protestuesve dhe përdorimi i lëndëve elmuese ndaj protestuesve është vepër e Edi Ramës. Petrit Vasili LSI-s si bën thirrje këtij fundit që të riqet nga dhuna, pra Edi Ramës, dhe provokimi dhe të mos e rëndoj më tej situatën që bën përgjegjëse vetëm qeverinë. Vasili thot se Shqipëria ka nevojë për demokraci dhe jo për dhunë e helme të qeverisë. Ky ishte reagimi i eksponentit të LSI-s, Petrit Vasili. Ja ku jemi me pamjet e drejt për drejta, ku shihet edhe kreu i Partisë Demokratike dhe lideri i opozitës Lulzim Basha në mes të turmës. Është pikërisht në zonën ku shpeshherë protestuesit largohen për shkak të hedhjes së gazit lotjsllës pas sulmeve që protestuesit i bëjnë selisë së qeverisë me mjete rrethanore. Policia përgjigjet duke hedhur gaz lotjsllës. Shkatrimet në fakt që ka ndodhur gjatë protestave të sotme në Tiranë u dënuan me forcë nga ambasada e Shteteve të Bashkuara, po ashtu dhe dhuna. Ambasada tha se mbështet të drejtën e qytetarëve për të protestuar paqësisht, por dëmtimi i pronës publike dhe dhuna nuk janë të pranueshme. Selia diplomatike amerikane nxiti të gjitha palët që tregojnë vetëpërmbajtje më të mirë dhe të rivendosin qetësinë. Madje në ndryshim nga reagimet e ndërkombëtarëve të tjerë, amerikanët u bën thirrje të gjitha partive politike që të denoncojnë këto akte dhe të ndërmarrin të gjitha hapat e nevojshme për të siguruar që situata të shndërrohet në paqësore dhe në konstruktive. Ndërkohë që edhe media ndërkombëtare i ka kushtuar vëmendje të veçantë protestës që nga nisja e saj, ka qenë agjencia e lajmeve Associated Press, por edhe media e vendit fqin, agjencia ANSA, që kanë bërë një përmbledhje të asaj që ka ndodhur gjatë ditës së sotme në protestën e opozitës, gjithashtu edhe një reagim të kreu demokrat Basha, që tha se po kërkohet dorëheqja e qeverisë, krijimi një kabineti tranzicioni dhe zgjedhjet e parakohshme, në mënyrë që të rivendoset sipas tij demokracia përmes parlamentit të zgjedhur me vullnetin e popullit dhe jo parat apo kërcënimet e kriminalëve, tha Basha për agjencinë amerikane të lajmeve Associated Press. Ndërkohë, më herët se të komentonte Shtetet
komentonte ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë pati reagimin e tij për protestën dhe situatën e tensionuar përpara kryeministrisë. Përmes një postimi në Twitter, delegacioni ka përthirrje palve të shmangin me dormos dhunën. Ky delegacion, por edhe ambasadat e të gjitha shteteve anëtare në Tiranë, pra duke i përfaqësuar dhe vendet anëtare të BE-s, i bën thirrje të gjitha palve që tregojnë për mbajtjet menjëhershme. Sipas BE-s, e drejta e qytetarëve për t'u shprehur përmes protestës paqësore është një vlerë thelbësore e një demokracie europiane. Thuhet kështu në reagimin e BE-s, ndërsa më herët komentoi edhe ambasadori britanik, i cili në fakt ka qenë i pari edhe 2 ditë përpara se të niste protesta, që bëri apel për protestë paqësore. Në reagimin kur ndodhen episodet e dhunës në protest, ambasadori britanik në Tiranë tha se të gjithë duhet respektojnë shtetin ligjor. Anila, jemi përsëri drejt për drejt bashkë. Çfarë po ndodh në këto momente aty? Gjendemi përballë kryeministrisë. Sërish është ndërprer kordoni i policisë. Një pjesë e pakët e protestuesve kanë ngjitur sërish të shkallët e kryeministrisë, deri para pak minutash ata vazhdonin të godisnin me mjete rrethanore deri 3 dyert kryesore. Mund të them se në momentin që ndodhet protesta është në një fazë komplet të organizuar. Protestuesit, një pjesë e tyre një pjesë e vogël e tyre kanë si fokus hyrjen e kryeministrisë, edhe e të tjerët qëndrojnë mëtej. Sikurse mund ta shikoni, janë një grup të rinj që ngjiten her pas here dhe godasin me pjesë të skelës ose me pllaka të kputura, sidoqoftë her pas here policia reagon me gaz lotjsllës. Anila, ashtu siç kemi parë gjatë këtij transmetimi direkt, por edhe siç thekson agjencia amerikane e lajmeve Associated Press, policia në shkrimin e AP-s thuhet se nuk ka bërë shumë rezistencë. Po. Në fakt, policia nuk pati, pjesa e kordonit rrethues, nuk pati asnjë përplasje me policinë. Unë mendoj në fakt se kjo mund të ketë qenë jo një mbrapsje, se sa një strategji e policisë për të mos provokuar turmën dhe protestuesit. E me sa kuptoj, në fakt, kjo lloj mbrapsje në thonjza është bërë për qëllim dhe për t'ia lënë pjesën kryesore, për t'ia lënë pikërisht forcave speciale që gjenden në brendësi të kryeministrisë. Edhe po, në fakt, gjithë reagimi i policisë gjatë tyre 2 orëve ka qenë thjesht, ata thjesht përpiqen në disa momente që të mos lejonin protestues dhe vegna rezistencë e policisë është bërë në këtë perimetër. Pra, gjithsej 10 metra, kjo është vatra nxehtë përpara kryeministrisë. Nuk ka patur përplasje trup më trup, të paktën nga gjithë kordoni i policisë. Ata thjesht kanë qëndruar në mënyrë pasive që të mos lejonin protestuesit dhe sapo tubuesit e kanë së mbrapsur, ata e kanë lënë protestuesve rrugën e lirë në mënyrë që të vazhdonin sulmet, por unë mendoj se strategjia e policisë dhe plani masave ka veçanërisht lidhje me prezencën e forcave speciale të cilat gjenden në hyrje të kryeministrisë. Kjo mund të ketë ndodhur më shumë për shkak kjo mund të ketë ndodhur ndoshta. Çfarë thon Anila, çfarë thon protestuesit që janë afër teje? Jo, ju lutem një sekondë. Një sekondë, ju lutem. Unë po të Si quajni ju? Unë Skënderbeu, Gjesh Kasioti Skënderbeu. Shqiptar, edhe pritimi, avash. Atëherë protestuesit kërkojnë që të flasin. Unë jam protestues, se e bibujt. Se jam i pa punë, s'kam buk me angër, s'kam mundësi me pagu drejta ujë, edhe kam marrë me protestu. Këto çfarë janë? Edhe tër, me land, me gaza, ku t'i gjasi që janë këto, kam karat fik tër.
Shikoj që përdor policia ndaj qytetarëve pavundshëm. Provokoi vetë policia. Pavundshëm. Ne, sot për sot, e dirama, avash, që ose je gazetaria e diramës. Është e diramës kjo, për shkajt jetë tjetër, po. Në qoftë se sot ka ik, e dirama. Sot unë jam gazetare dhe jam përkuar. Mirë Anila, shkëputemi për pak qaste nga Anila Hoxha, do të lidhemi me gazetarin Indrit Maraku që ndodhet në një zonë tjetër të protestës në këto momente. Derisa të konfirmojmë. Themi tek Anila Hoxha. Këto janë gasjas. Edhe për na elmon. Një 20 na kanë edhe kështu, një 200 copë mund t'jenë, tërë në bulevard, edhe mund t'jenë një 300 veta që janë elmun dhe në tash. Edhe gazetarinë se kanë pas një këto. Si të mos kanalin e ju. Jeni shumë të mirë, e di se ju ka pagu e dirama me ka 2 milionë euro. Jo, e di se që ka Për çfarë ke dalë të protestosh? Una, në qoftë se s'nigjove, unë dhe që jam pa punë, s'maras një sen s'kam buk me angër. Jam një qytetar që... Mirë Anila, do të lidhemi pak më vonë, shkëputemi nga Anila Hoxha për të kaluar tek gazetari Indrit Maraku. Indrit, përshëndetje. Anila, do të lidhemi me Indritin tani, por bashkë do të lidhemi sërish bashkë. Jemi në pritje të lidhjes me kolegun Maraku, por gjithsesi shohim se në këto momente përsëri protestues janë gjitur në shkallët e kryeministrisë, ndërsa kemi këtu Elda Menga është pranë kreut të Partisë Demokratike. Nëse e shef, jemi me këto. Jemi? Elda, përshëndetje. A duhet ta pyesim? A jeni gati? Po ja 2 minuta. Është gazetarja e Top Channel Elda Menga, e cila ndodhet pranë kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Elda, nuk e di në dëgjohemi. Shohim edhe kordonin policor dhe protestues ndërkohë që janë gjitur në shkallët e kryeministrisë dhe kreun demokrat Lulzim Basha që është mes turmës së protestuesve. Gazetarja Elda Menga po mundohet që t'i marrë një reagim kreut demokrat. Sigurisht. Jam e do t'jem mes qytetarëve. Basha ka pas një thirrje të BE-s dhe SBA-s. Kushteve që u krijuan nga hedhja e gazit lotjsllës vazhdoni të bëni detyrën tuaj. Zoti Basha ka pas një thirrje të 2 ambasadave kryesore të Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara për vetë përmbajtje dhe shmangje nga aktet e dhunës. Keni një koment? Absolutisht, aktet e dhunës janë shkaktuar si pjesë e një skenari dhunëzitës të Edi Ramës të zbatuar nga narko-kupola e policisë shtetit. Unë do të falenderoj ata efektiv që nuk u bën pjesë e këtij skenari, sikur t'i bëj thirrje çdo efektivit policisë, që ka për detyrë të mbrojë jetën e qytetarëve, ka për detyrë të garantojë të drejtën e tyre për të protestuar dhe mos bëhet vegël e një narko-qeverie dhe një narko-kryeministri i cili sot është rrëzuar përfundimisht nga ky bashkim i madh i shqiptarëve. Sa gjasa ka me ditë mandatet të opozita sot? Më falni? Sa gjasa ka opozita të ditë mandatet sot? Sa gjasa ka ditë mandatet opozita? Të ditë mandatet. Shiko, keni sot lajme për gjithë ditën, për gjithë çështjet e tjera do flasim. Natyrisht që ne do të shqyrtojmë të gjitha hapat për të arritur objektivin e shqiptarëve, një qeveri të pakapur nga krimi që garanton zgjedhje të ndershme dhe një parlament të pakapur nga krimi. Gjithë bota e ka parë se si Edi Rama ka vjedhur zgjedhjet e 2017-s. Zyrtarëve Amerikës ka publikuar vetëm majën e dosjes 339, dosje gjyqësore. Janë kapur duke vjedhur pushtetin, janë kapur duke vjedhur paratë shqiptarëve dhe janë kapur duke dhunuar popullin më të varfër. Ky është reagimi i popullit dhe rruga
e zgjidhjes politike është largimi i Edi Ramës, një qeveri transitore që pasimin e palëve për të bërë të gjitha reformat e nevojshme, përfshirë ato që garantojnë dhënien fund të shitblerjes votës dhe në këtë mënyrë t'i japim derën Shqipërisë për të futur në Europë. Në Europë nuk shkohet kur me një narko-kryeministër, me një qeveri të kapur në vjedhje, kudo në Europë ku ndodh kjo, qeveria largohet dhe hajdutët shkojnë në burg, nuk vuan populli. Zoti Basha, do pranoni largimin e Ramës, ndërkohë që Rama thotë opozitës i ka dalë boja. Unë nuk jam tu për të komentuar broçkullat e një kryeministri hajdut të kapur në vjedhje, po jam tu për të mbështetur aspiratën e gjithë shqiptarëve të djathet majt për të dhënë fund kësaj gjendje. Kështu nuk vazhdohet më dhe kështu nuk do të vazhdohet më. Ky është fillimi i një qendrese popullore i cili do të diktoj çdo ndryshim që duan njerëzit. Është në dorën e njerëzve. Është në dorën e njerëzve dhe proceset politike, të cilat ne ofruan, përfshirë vettingun e politikanëve, u hodhën poshtë, sepse Edi Rama mendon se është zot i fateve të Shqipërisë. Sot shqiptarët po i tregojnë se kush është zoti i fateve të Shqipërisë. Zoti Basha, do të pranonit edhe një kryeministër që do të ishte përsëri socialist? Do të një konferencë për shtyp, sepse për gjithë çështjet e tjera do jemi në gjendje të flasim më vonë. Do kemi kohë të flasim më vonë. Tani le të jemi këtu bashkë me qytetarët në këtë qendresë pa shembullt europiane, kundër një qeveri që është kapur duke vjedhur votat, duke vjedhur pushtetin, duke vjedhur paratë dhe pasuritë e shqiptarëve. Pak nga pak do të mësoni edhe me gazin, ja, më bo hera e 4 apo e 5. Edhe më shumë. Zoti Rama ka komentuar dhunën ndaj kërkullme që ka bërë dhuratë, jo protestën deri tani. Qytetarët kanë marrë sot në dorë fatin e tyre, unë do të jem krah tyre dhe vetmja mënyrë për ta çuar Shqipërinë te Europës është kur çdo shqiptar ta kuptojë se fatin e vet e kanë në dorë ai dhe jo qeveritarët që i vjedhin bukën e fëmijëve. Distanconi apo mbështesni? Më fal, lutem. Ju personalisht distanconi apo mbështesni sulmin ndaj institucioneve? Shikoni, ne nuk erdhëm këtu për të mbështetur asnjë akt dhune. Ne erdhëm këtu për të dëgjuar mbi 20 folës dhe për të vazhduar me skenarin që ishte njoftuar atë të një rrëthimi paqësor të kryeministrisë. Skenari i dhunës u vu në veprim në mënyrë tinzare nga hapja e gardit të policëve, në mënyrë që pastaj të justifikohen aktet e dhunës, siç ishte hedhja e gazit lotjsllës, dhe aktet e tjera thonë që janë përdorur dhe të tjera mjete për të goditur protestuesit. Pra, një gjë është e sigurt. Partia Demokratike dhe unë personalisht kurrë nuk i kemi bërë thirrje qytetarëve për dhunë dhe kurrë nuk do t'i bëjmë thirrje qytetarëve për dhunë. Por sot mesazhi i qytetarëve është fare i qartë dhe thjesht. Edi Rama duhet të largohet një orë më parë që Shqipërisë t'i hapet rruga. Nuk vazhdohet më kështu dhe nuk do të vazhdohet më kështu. Zoti Basha, dhe një pyetje të fundit, ju lutem. Faktori ndërkombëtar, ambasada e Shtetit të Bashkuara ka përsëritur thirrjen që të mos ketë dhunë. Keni një përgjigje? Sapo e dhash përgjigjen. Ishte pra kreu demokrat Lulzim Basha që ndodhet mes turmës së protestuesve. Të shpresojmë tani se do të lidhemi me gazetarin Indrit Maraku.